helikopter! Ka nisur numërimin mbrapsht për skuadrat e kampionatit shqiptar teksa kanë mbetur edhe 5 javë për të luajtur dhe ekipet do t'japin maksimumin e tyre për të arritur objektivat. Ju përshëndesim miq të Oversport, do t'jetë një ditë e gjatë sot në Tibogol, por do t'jetë mjaft e bukur. Gjithçka nis me Abisnet Superiore, do të luajnë 4 sfida sot javës së 32 të saj. Gjithçka nis në orën 14 me Kastrioti Vllaznia dhe Egnatia Bylis për të vijuar në orën 18 me Teuta Tirana dhe Partizani Kastrioti. E ndërkohë që në vendin ton ende nuk kemi mësuar asnjë gjë, në Itali ka filluar festa sepse zyrtarisht kemi mësuar se cili është edhe kampioni i Serie A për këtë sezon. Tifozët e Napolit kanë nisur festën aty, padyshim që na bëhet qef edhe për shqiptarin Amir Ramani, i cili është pjesë e ekipit, dhe sot në Tibogol do të kemi pikërisht edhe menaxherin e futbollistit. Pra do të kemi Adrian Alian, ish futbollistin e kombëtares shqiptare, por jo vetëm Alian. Pjesë e Tibogolit gjatë ditës së sotme do të bëhet edhe Erald Çinari, futbollisti i Shkëndijës e Tetovës, ish i Partizanit, i Vllaznisë. E për të rikthyer tek Seria A, Lazio Milan dhe Roma Inter, dy super përballje të tjera sot. Ndërsa mbrëmja mbyllet me Copa del Rey, është finalja e Kupës së Mbretit mes Realit dhe Osasunës. Do të kemi futboll spanjol sot të miksuar me italian, shqiptar, kështu që kemi shumë për të folur me dyshen e Tibogolit Andi Lila dhe Gentian Muça. Dhe Andi, teksa më dëgjonte, po përgatitej për të thënë sot kemi shumë për të hapur e për të mbyllur foldera. Përshëndetje. Sot na pret me vërtet ashtu siç e thash Andi, e nisim me kampionatin shqiptar, do të flasim edhe për Serie A, për Kupën e Mbretit. Faktikisht personalisht e nisa pak herë ditën sepse kisha ndeshje me Akademin Triumf dhe do të shkoj gjithë dita me futboll, ku ka më mirë se sa të shijojmë dhe të shikojmë futboll. Nga ana tjetër, përballje shumë decisive sot në kampionatin shqiptar Gent. Është vërtet, kemi skuadrat të cilat duan të rikonfirmohen, skuadrat të cilat duan dishmangë nga zonës së rënjes dhe gjithashtu do të ta përmblidhja me një fjalë, pra kemi luftë në të gjitha frontet sot. Dhe me njërë marim emocione që na vinë nga fusha e bler, do të shkojmë fillimisht të kolegu Olsi Tujani, a i na tregon pak për sfidën që presim me Segnatjas dhe Bylisit. Përshëndes Kërvisa ty dhe të fituarve në studio, në në kushte fantastike këtu në arena Egnatia bëhet gjithçka gati për sfiden mes skuadrës e Egnatias dhe Bylisit. Humoret të ndryshme nga të dyja skuadrat, teksa skuadra Egnatias vjen nga jo fitore fantastike në Shkodër me 4 gole, ndërkohë që Bylisi vjen pas një humbjeje. Të dyja ekipet janë pas shpatullave të mia duke kryer edhe nxemje, në gjithçka gati. Për fat të mirë asnjë prej trajnerëve nuk ka mungesa, them asnjë prej trajnerëve sepse edhe te skuadra e Bylisit nuk ka mungesa respektivisht nga ndeshja e fundit, pasi për gjatë gjithë sezonit pothuajse skuadra ballqiote është përballur me mungesa shumë të rëndësishme, sidomos në repartin e sulmit. Të dyja ekipet vijnë nga fitore respektive në transfer këtë sezon. Pas barazimit të marrë në fazën e parë, të dyja ekipet kanë fituar në fushat kundërshtare në këtë edicion, ndërkohë që edhe sot pritet për të parë se si do të shkojë ecuria e kësaj ndeshje. Siç e tha edhe Genti, Egnatia është ajo që kërkon të konfirmohet për të marrë një 3 pikësh të rëndësishëm për të garantuar dhe për të siguruar vendin e tretë në zonën e Europës. Nga ana tjetër, skuadra e Bylisit do të kërkojë, pse jo, të mbajë sa më gjatë shpresat për mbijetesën. Rolsi, faleminderit dhe nga Egnatia Arena, direkt në Elbasan Arena të kolegu Kevi Sula, na tregon ai tani pak për sfidën mes Kastriotit dhe Vllaznisë. Përshëndetje, studio nga Elbasan Arena, ambienti për momentin është ende i qetë këtu, që është e vërteta bën shumë vapë në Elbasan sot, pas shpinëstime të dyja skuadrat kanë dalë në nxemje. Kastrioti dhe Vllaznia sot kanë përshtypje nuk naqit asnjëra me barazim, çka premton lojë të hapur dhe gola. Kastrioti ka marrë 7.5 ndeshjet e fundit, ndër tëra Rrethana 7.5 ndeshje janë një rezultat i mirë për vendin e fundit, por në këto kushte që jemi Kastrioti sigurisht i duan më shumë pikët, ashtu siç i duan edhe Vllaznisë për më tepër për dhënë një reagim pas humbjes 0-4 ndaj Egnatias dhe vetëm një fitore në 9 ndeshjet e fundit në kampionat për Vllaznin janë vërtet shumë pak për atë që ka pretendon ajo skuadër. Në këtë sezon të treja sfidat janë mbyllur me rezultat 1-0 ose 0-1, dy herë ka fituar Kastrioti, vetëm në fazën e parë ka fituar skuadra e Vllaznisë. Shohim se ç'ndodh sot tek Vllaznia, mungesës për javësh të Esat Malës, i shtohet sot edhe kapiteni Gurishta i dëmtuar
ndërsa tek Kastrioti, Adol Selmani dhe Karakaçi që janë pezulluar pas kartonave të kuq, gjithashtu dhe Enet Kodra që është dëluar me 5 ndeshje. Këto janë mungesat e sotme pas pak në lidhjen e dytë, ju njohë dhe me formacione zyrtare, sepse tek Vllaznia kemi ndryshime edhe në skem. Do e mësojmë pak më vonë Kevi, e ndërkohë para se të nisim me të flasim pikërisht për këto dy përballje, andi sot do të flasim pak edhe për çmimet e muajit prill, për trajnerin më të mirë që ka shkuar për Orge Shenë dhe për futbollistin Florent Hasani. Me shumë erit, si trajneri Shej, që është hera e dytë që ky trajner e fiton, Radhazi, sepse skuadra e tij ka fituar në vazhdimësi, sidomos muajin e fundit është skuadra që ka bërë më mirë, është në vendin e parë me 5 pikë shkputur nga ndjeksa Partizani, por kampionati është i hapur dhe i bukur. Normalisht Orge Shej është shumë i nderuar që fiton dy herë Radhazi çmimet, por normalisht ai trajner që do të kurrizohet me titullin kampion, ai do të jetë më i gëzuar në fund fare. Por normalisht për sa i përket atë që ka shprehur Tirana në fushën e lojës dhe idetë e trajnerit, pothuajse janë realizuar duke marrë dhe pikët respektive. Ndërsa nga ana tjetër Florent Hasani është golashënuesi më i mirë i kampionatit shqiptar, është një futbollist me shumë potencial, një futbollist që ka dhuruar shumë pikë skuadrës së Tiranës, patjetër që nëse tham që largimi i Xhixhës ose i kapiteni Ismail Geci ose ndonjë futbollist tjetër nga skuadra e Tiranës do të ndjesh do të kishte një vakum, por ky vakum nuk u pa në asnjë moment sepse Florent Hasani me golat e tij dhe me plot merit ai është sot lojtari më i mirë i muajit, pa diskutim që ngar ishin edhe disa futbollistë të tjerë që kanë bërë mjaft mirë në muajin e fundit, por Florent Hasani është golashënuesi më i mirë i superiores dhe patjetër që një merit shkon për këtë futbollist. Nuk është trofeu Radhazi sepse ka fituar më herët Orge Shej, por rëndësi ka ai që Shej ka dashur tripletën jo vetëm në kampionat me titullin kampion, Superkupën edhe Kupën, po thaj që objektiv kam edhe tripletën me çmim në Oversporti që dëshiron ta fitoj edhe në muajin e fundit. Përkon pikërisht, sepse përkon bashkë me tre trofete dëshiruar dhe të përmendur, kështu që njëkohësisht duke fituar një nga trofete rëndësishëm, po themi duke qenë në finale, pasi ka fituar ndeshjen e parë, sigurisht që hedh bazat e forta edhe për të rimarë trofeun sërishëm të trajnerit të muajit, çka do të përmblidhte të gjithë atë ecurim pozitive, jo vetëm të trajnerit Shej, por gjithashtu edhe të skuadrës së Tiranës dhe pa diskutim medalja apo medaljet, sigurisht dhe jashtonin bukurinë këtyre trofeve individuale. Gjithsesi, ju do të keni mundësi që në Oversport News dhe në kanalin e YouTube të ndiqni dy intervista shumë interesante, si me Orge Shenë dhe me Florent Hasanin, ndërkohë që kalojmë flasim edhe për ndeshjet që do të luhen sot. E nisim nga Ignatia me Bylisin, ndjekim fillimisht një kronik të shkurtër dhe rikthehemi shpejt. Nga një riska i tabelës në tjetërin, një skuadër që lufton në dy fronte për Europën pret në arena Ignatia Bylisin, ekipi i cili javë pas jave lufton për të mbajtur gjallë shpresat për mbijetesë. Lojën e ka, rastet i prodhon për ballë çdo kundërshtari, mirë po në fund, asnjëra prej këtyre nuk përkthehet me pikët e nevojshme për të mbetur në elite dhe për sezonin e ardhshëm. Ignatia vjen si forca e tretë e kampionatit, një skuadër që po shfaqet më së miri në fushë, me një lojë të rrjedhshme, mbrojtje ndër më të mirat e kampionatit dhe një sulm për të pasur zili. Pas 4 golave të shënuar në Shkodër ndaj Vllaznisë, të besuarit e Tetovës vinë më të motivuar dhe më të çlirë se në çdo takim tjetër për të kërkuar maksimumin në mënyrë që të mbyllin sa më shpejt të jetë e mundur llogarit e Europës nga kampionati. Bylis, skuadra që ka vuajtur më së shumti mungesat dhe dëmtimet këtë sezon, ka shfaqur problematik, sidomos në finalizimin dhe realizimin e aksioneve në portën kundërshtare. Në tre përballje të këtij sezoni mes të dyja skuadrave, Bylis dhe Ignatia kanë marrë nga një fitore, respektivisht në transfer. Pas barazimit pa gola në fazën e parë në Ballçë, Bylis fitoi në të dytën 0-1 në Rogozhin dhe Ignatia triumfoi në fazën e tretë 2-3 në Ballçë. Me 10 gola të shënuar në 5 ndeshjet e fundit në kampionat, Ignatia është bërë një skuadër e frikshme sa i përket finalizimit, ndërkohë që krijet e kundërta për Bylisin që ka shënuar vetëm 5. Në të 32-ën javë, fitoria është jetike mbi të gjitha për Bylisin për të mbetur ende në lojë me shanse për mbijetesën, ndërsa 3 pikët janë të rëndësishme edhe për Ignatian, për të mos e vënë në diskutim vendin e tretë. Dhe do të shkojmë menjëherë tani te Kolsi për të mësuar edhe formacionet zyrtare.
Po ke visa gjithçka gati edhe me formacionet zyrtare, teksa skuadra Ignatias me gjas do të luajë njësoj si në përballjen kundër Vllaznis. Megjithatë, nga ajo që kam biseduar edhe me stafet teknike të dyja skuadrave, ndoshta Ignatia mund të përshtatet edhe në varësi të skuadrës së Bylisit. Gjithsesi, në skemën 3-5-2 bëhet gati Sherri në porta, Akbekpornu, Malota e Memolla do të luajë treshja e Prapavijës, Fanga e Musta dyshja nga krahët. Ndërko, Mëlugja, Fernando e Jackson do tjetë reshja e qendrës mesit fushës në sulm, Paulaska se Duamena. Nga ana tjetër, trajneri i Bylisit ka përzgjedhur Teqja në port, Trumqi, Adili, Damçevski, Zguru, 4-6 e mbrojtjes. Në skemën 4-5-1, apo 4-2-3-1 në varsi edhe të situatave të lojës, do tjetë Santos, Macholi, Loran, Abue, Esquerdinja. Rreshtimi në mes fush, Kaçori do të jetë në vijën e parë të sulmit. Andi Koçi është arbitri kryesor që i është besuar ky takim, ndërkohë që në sallën VAR do të jetë Klodian Prenga. Okej, faleminderit Olsi dhe shumë suksese në debutimin tënd si një komentator në serin në superiore. Doja të thoshe a serin A, inshallah. Kështu fillon kategori. Kështu fillova karrierën, kategori 2 në Kavajën, me Tiranën, me Bes, me pastaj në Greqi dhe Seri A. Shpresoj ja urojmë Dolcit. Edhe shaha ta ketë rrugtim më të shkurtër se Andi. Mirë, faleminderit Olsi. Nisim diskutimin, komentojmë fillimisht formacionin e Ignatias. Andi, jo shumë ndryshime, edhe pse ka patur në dispozicion edhe Zeinulajn, por e shohim që Ignatia është po edhe kasaj që mungon. Patjetër që e kemi thënë shpesh që në organigen e saj skuadra e Ignatias ka goxha futbollist me kualitet. Si informacioni titular, por edhe në stolin e rezervave, kemi Atandën në stol, është Kacbufi, është Kasa, është Lila, Meqja, Zeinullau, pra të pothuaj se të gjithë këto emësis që është një blerje e re, pra janë futbolistë që kanë luetur si titular dhe kanë luetur shumë mirë. Ignatia vjen një psikologi spektakolare, është në gjysmë finalen e dytë të Kupës Shqipërisë, fitoi një ndeshje 0-4 në Shkodër mbas dy dekadash Vllaznia nuk mundej në tillë formë. 5 futbolistë Ignatias ishin informacionin më të mirë të javës, me merit jashtëzakonisht, ndoshta mund të ishte edhe 6 dhe 7, sepse realisht e merituan që fitore historike, fitosh në Shkodër nuk është e lehtë. Pra, një skuadër që ka mentalitet jashtëzakonshëm. Ndërsa nga ana tjetër, Bylisi vetëm një fjalisë ta marri stafetën Gent Muça, patjetër që skuadra e Bylisit në fazën e dytë po kaloi një moment jo të mirë, por ajo fitore në minutat e fundit me golin e Ruçit bëri që skuadra e Bylisit u rifut në lojë. Pra ka ndodhur një herë ndoshta futbolli prandaj është kaq i bukur, kaq i mirë, edhe në formën më të mirë të Ignatias, Bylisi do të bëj lojën e saj. E pam pra formacionin e Ignatias, jo shumë ndryshime, ndalemi tek skuadra Ballqiote, si e lexon këtë 4-5-1-shin e Shqipërisë. Po, ajo çka vëre, ndihet ndoshta mungesa e lajthisë që kemi parë shpesh në formacionin startues, në krahun e majt, pasi është një lojtar i cili ka një kapacitet aerobik mjaft të mirë dhe e bën skuadrën me krah sistemin e shpesh, por sigurisht që lojtarët kryesor, të cilët edhe kanë mbajtur peshën e skuadrës gjatë gjithë vitit, pas diskutimit që janë aty, nga ndeshja e kaluar me Partizanin, është baza i cili është zëvendësuar me Damçevskin mos gabohem, edhe sigurisht që edhe Andi Ceku pak është ndeshje që skuadra e Bylisit, më thënë, një herë mirë vendos për fat të saj apo jo në qëndrimin, apo për të pasur, për të vazhduar, të ketë akoma shpresë për qëndrimin në kategorinë superiore. Sigurisht që me këtë formacion që trajneri Shensoi ka vendosur, jo si i ka humbur shpresat, po tregon një farë sigurie në vetë vete, kujdes, dhe me të drejtë ndoshta mund të kemi lëvizje për sa i përket anës taktike, po gjithashtu edhe guximi që mund të kenë lojtarët me kalimin e minutave. Gjend, nëse shikojmë informacionin në tillë formë, shikojmë Loran që luan si 6 përpara mbrojtjes dhe Esquerdinja që ka kaluar është përstuar në krahun e majt duke parë që ai është një numër 10, po themi një regjistër që lidh fazën sulmuese me fazën defensive të skuadrës së Bylisit dhe shikoi në stolin rezerve Zhongun që është rikthyer mbas formacionit që ai pati në vazhdimsi. Por dhe futbolist tjerë që lajthia sot mungon, realisht ka bërë mjaft mirë, por Qardaku është nga ato futbolist që ka qenë preferenca dhe mia, sezoni kaluar në kategorinë e parë, këtë futbolist ishe krye goleshënuesi i kategorisë parë, dhe ndimoj Bylisin të ngjitet në superiore. Dhe në këtë sezon, realisht këtë futbolist mendoja që do të bënte hapin e madh dhe do të shkëlqente dhe do të shpërthente, sepse unë e kam parë dhe e njoh që më të ri, sepse ai i ri është,
dhe është një futbolist që ka goxha potencial, por shpesh herë e kam parë në stolin e rezervave, si me trajnerin Bellaj, por edhe me trajnerin e Erishën Soj që është bërë pjesë e skuadrës Bylisit. E me që po flasim për individet, e Gnatia pa dyshim që vëmendjen më të madhe, jo vetëm te Gnatia, por edhe në kampionat Genti e ka marrë Duamena, por janë edhe dy lojtarë të tjerë aty që po bëjnë mjaft mirë, që është Jackson dhe Fernando. E kemi quajtur fantazi dhe teknik. Nga vitet e kaluara, ndoshta për shkak të edhe konkurrencës në fazën sulmuese pra të Duamenës dhe Paulaskas, Jackson fillimin e tij tek skuadra rrogëzhie ka qenë edhe winger. Më shumicën e kohës, por tashmë për shkak edhe të afrimit edhe të kasës, janë spostuar pak më mbrapa, pra ka marrë detyra dhe role ndoshta më tepër të tipare mbrojtëse, por gjithsesi kur lojtari ka të finesën, ka teknikën e lartë individuale, pa diskutim që ndihmon shumë skuadën për sa i përket mbajtjes së topit, sepse në futboll të mbash topin do thotë që ti i japësh frymarrje e skuadrës dhe ke kundërshtare ka më të vështirë ta zëtërojë atë, pra kur ti e zëtëron top ja bën shumë më të vështirë kundërshtarit dhe sigurisht që për shtatë e këtyre dy lojtarëve, por jo vetëm, edhe golat e shënuar sepse kanë ardhur edhe në rritje vazhdimisht, domethënë ndeshje mbas ndeshje, jo thjesht duke marrë shkas ndeshjen e kaluar me skuadrën e Vllaznisë, por gjithashtu janë lojtarë me shumë peshë, dhe aq më tepër që në momente decisive dhe kyçe godasin penaltit, çka nuk është e lehtë për ishte vërtetës dhe në mos gaboj Jackson nuk ka gabuar asnjë deri tani. Egnatia për të siguruar Europën e nga ana tjetër Bylisi për të siguruar mbijetesën, por do të jetë një sy edhe 5 javët e fundit, pra sot dhe çfarë i pret në ato në vazhdim skuadrat. Shohim pak kalendarin e Egnatia, se ka me Bylisin, pastaj me Kastriotin, Erzenin, Teutën dhe në fund me Kuksin. Dhe po ta shohim andi janë skuadrat e poshtme tabelën e klasifikimit dhe për të siguruar mbijetesën fillimisht ata duhet të kalojnë një herë nga skuadra rrogëzhina. Se ndërkohë jetim pak një sy edhe javëve që e presin skuadrën e Bylisit, pra sot me Egnatian, më pas luan me Erzenin, Kuksin dhe pastaj dy sfidat e fundit i ka vërtet forta me Tiranën dhe Vllaznin. Normalisht skuadrat mund të themi që janë poshtë në renditje, por nuk i nënvlerësojmë duke parë çfarë kampionati është bërë në këtë sezon dhe patjetër që më tepër kërkoj ato futbollistë që janë në ato zonat ftohta dhe në zonat rrezikut, patjetër që kanë një mobilizim ekstra, por me dhënë gjithçka sepse mbaron ky sezon, po okay, fillon sezoni tjetër. Kategoria e parë është pak më e vështirë se sa superiorja. Të gjithë duan të bien sy. Pra do kemi patjetër gjithë secili do ketë një marsh më tepër sepse pastaj vjen vera dhe ne futbollistë kemi qenë patjetër që ka dhe sezone që nuk janë sezone të mira, por normalisht ku ta gjejmë që ne ta kemi punën e sigurt, pra të jemi superiore. Se sa tri me telefon dorë dhe të kërkojmë punë për me shku prapë superiore. Kjo është ajo që futbolistët duhet të japin një marsh më tepër, sepse është e vështirë për gjithë secilin që normalisht është me këto ujra, por duke parë që ky është futbolli, dy skuadra do shkojnë kategori më poshtë, një skuadër do të luajë play-out me skuadrën e vendit tretë kategorisë parë që është goxha e fortë, sepse ka skuadra me shumë nivel edhe kategoria e parë. Pra, kampionati ka hyrë në një fazë kulminante që do ta ndjekim se çfarë do ndodhë më tej. Ndërsa po shohim edhe pamjet e drejtë për drejta, pra që na vijnë nga Egnatia Arena ku skuadrat janë duke u përgatitur, ne tani nisim me njëherë diskutimet për përballjen tjetër. Kastrioti Vllaznia, kronika dhe rikthehemi. Nga skuadra që filloi të mendonte për titullin kampion, tek ajo e cila tashmë duhet të luftojë fort për të arritur Kupat e Europës. Pa dyshim që Vllaznia po kalon një krizë as pak të lehtë, teksa në tre sfidat e fundit ka marrë vetëm një pikë, nuk ka shënuar asnjë gol dhe ka pësuar 5. Humbja me poker golash ishte më e thella që shkodranët kanë marrë në vitet e fundit. Ndaj Kastriotit në kampin Kuqe Blu kërkojnë menjëherë reagim dhe tre pikët janë detyrim. Mungesat, forma jo e mirë fizike, trajneri i ri dhe skema që ai po përdor, mund të jenë disa nga arsyet që kanë sjellë këtë ngërç te Kuqe Blut. Por misioni nuk është as pak i lehtë, teksa përballë do të ketë një kundërshtar që i ka mundur në dy ndeshjet e fundit, ndërsa Vllaznia ka fituar vetëm sfidën e fazës së parë me golin e Hoxhajt. Rezultatet 1-0 janë një tregues se përballjet mes këtyre dy ekipeve janë të luftuara. Derisa matematika t'i lejojë, krutanët do të bëjnë gjithçka dhe nuk do të dorëzohen për të mos rënë nga superiorja. Për shkak kartonësh dhe dëmtimesh, trajneri Çela është përsëri me dhimbje koke, teksa do të duhet të idojë sërish 11-shen titullare. Kapiteni Karakaçi si dhe mbrojtësit Kodra me Selmanin janë të pezulluar. Redon Mihana është i dëmtuar, ndërsa një lajm që qetëson disi situatën në kampin krutan është rikthimi i Grecës dhe Ramit.
edhepse të gjumtuar dhe shumë lojtarja shrolit të tyre natural. Ndaj Tiranës, Kastrioti tregoj forcë dhe vendosi në vështirësi kryesuesit. Të njëjtën gjë do të synoj të bëje edhe ndaj Shkodranve, por këtë herë duke marrë edhe pikët me vete. Do të bëj shpikën e Radhës, thot trajneri Çela. Ai apo Sedloski do të dalin këtë herë duke festuar nga fusha. Të dy janë të vetëdijshëm se një tjetër hap fals do të ishte fatal. Andi, mund të themi që është ndeshja ku vendoset gjithçka, vllaznia ose ringrihet, ose nuk mund të themi që bie përfundimisht, po merr një goditje fatale, le ta quajmë kështu. Duke parë atë vllazni që u ndërtua në fillim sezonit nga drejtuesi i saj, personalisht kam qenë nga ata që mendoja që ishte viti i vllaznis, duke parë se çfarë ndodhi ke kjo skuadër, patjetër që duke parë dhe trajneri Mirel Josa që u dhiq te kjo skuadër, mendoja që kjo është një vllazni që duhet të ndoj titullin kampion. Por ndryshe ndodhi me ato që ajo tregoi në fushën e lojës. Dhe realisht është në një fazë ku skenarët janë prezent. Patjetër që skenari më i mirë është që skuadra e vllaznis të fitojë ndeshjet e mbetura dhe të ngjitet në tabelën e klasifikimit dhe të kalojë Egnatën Kupën Republikës, do të quhet një sezon i shpëtuar nga vllaznia. Dhe skenari më i keq do të ishte që të linte pik në vazhdimsi, por dhe të eliminohej nga kupa dhe mos merrte pjesë në kupat e Evropës. Pra një skuadër, vlerësimin tim paktën, që ishte ndërtuar për titullin kampion, arrin që mos arrij objektivin e saj, patjetër që në një farë mënyre për skuadrën e vllaznisë dhe për tifozët e saj, që i ka të shumt, patjetër do të ishte një goditje dhe me keqardhje e them, sepse vllaznia është ajo skuadra që na ka dhuruar gjithmonë futboll spektakolar. Dhe përballë do të ketë një skuadër të uritur si Kastrioti, që edhe në dy ndeshjet e para ka arritur që të tamposhti. Respektivisht, një ka fituar Vllaznia dhe dy Kastrioti me rezultate minimale 1-0, çka do të thotë që sfida mes tyre gjithmonë ka qenë e luftuar, edhe kanë qenë futbollistët nga krahët që kanë vendosur këtë ndeshje. Në mos gaboj, skuadra Kastrioti ishte ajo e cila theu atë kështjellën apo tabun e skuadrës së Vllaznis, pra Shkodra si kështjella e pamposhtur brenda shtëpi dhe skuadra Kastrioti ishte ajo e cila e bëri sefte, po themi, në Shkodër. Por sigurisht nga ana e krujtamëve shpresojnë në një nënvlerësim, edhe pse Shkodra nuk janë ato kushte të cilat mundën të nënvlerësojnë kundërshtarin, por gjithsesi duke pasur parasysh fundin e ditës në tabelën e klasifikimit, gjithashtu edhe mungesat e shumta, mund të ketë një farë lehtësimi në marrjen për sa i përket kontingjentit dhe gjendjes së skuadrës krujtane, pra ndoshta mungesa e ambicies dhe mungesa e shpresës për të mbijetuar, çka do e sillte përshtat skemave të trajnerit Çela, i cili na ka surprizuar vërtet çdo ndeshje të cilën ka zhvilluar, aty ku mendoj se ishin të dorzuar të mposh, pikërisht aty ringrihen dhe në momentet e veçanta dhe sidomos nga pozicia e kundërshtarit, në moment që ato e godasin e bëjnë shumë të vështirë pastaj pothuajse të pamundur që të përmbysin rezultatet dhe kjo ndoshta mund të jetë avantazhi vetëm që skuadra e Çelës ka sot përballë asaj të Sedloksit. Dhe mësojmë njëherë se si do të luajë Emiliano Çela pavarësisht mungesave të shumta, Kevin ai tregon tani. Po Klevisa, Emiliano Çela sot preferon 4-2-3-1 nga fillimi, më pas edhe mund të ndryshojë nga që më shprehur Salin Port, Zoga është nga e djathtë e mbrojtjes edhe Rami nga e majta, Stojanovic dhe Bejzade është dyshja e qendrës, Bejzade që spostohet nga mesfusha në mbrojtje. Onanuga dhe Asani dyshja përpara tyre, Reginaldo Mehmeti dhe Greca mbështesin sulmuesin Santiago Selmani. Në krahun tjetër skuadra e Vllaznis luan sot me 3-4-2-1. Me Zogovic në port, Juric, Shehi dhe Bulatovic është treshja e mbrojtjes, Çoba dhe Hakaj nga krahët e mesfushës, Boshnjaku dhe Marku në qendër, Jonuzi dhe Latifi mbështesin Bekim Balen. Gjyqtari i kësaj sfide do të jetë Enea Jorgji, i cili rikthehet. Faleminderit Kevi. E nisim pikërisht tani nga formacioni i Vllaznis. Në sy na bie padyshim mungesa e kapitenit Gurishta fillimisht. Në sy më bie skema ndryshuar me 3 që po luan Vllaznia për herë të parë mos gabojnë këtë sezon. Po. Me Bulatovic, Shehi dhe Juric, janë 3 stopera. Risia i dytë, më fal, e para ishte 4-4-2-shi dhe tani ndryshon me 3-4-1. Dhe Jonuzi dhe Latifi janë ato dy lojtarë që do luajnë midis linjave, që do nxjerrin topin. Patjetër që skuadra e Vllaznis do tentoj fuqishëm që ta marrë këtë ndeshje, por duke parë ndeshjet në këtë sezon Kastrioti Vllaznia, Kastrioti është triumfues sepse fitoi 0-1 me atë gol të Mihanës në Shkodër. Pra,
atë që na ka treguar skuadra e Kastriotit është shumë e fortë. Por duke parë që edhe Vllaznia ka cualitete e saj, normalisht është një ndeshje luftuar, skuadrat do të jenë kujdesshme dhe do të synojnë ta Latifi dhe Jonuzi në mbështetje të Balaj. Patjetër, janë ato dy lojtarët që do marrin toj mes linjave, do lidhin Bekim Balajn, ta nxjerrin, ta asistojnë, ta shërbejnë më shumë. Jo vetëm këto futbollistë, po edhe futbollistë të tjerë duhet i shërbejnë më shumë Bekim Balajt, është një lojtar normalisht gjithë pristim shumë gola nga Bekimi, sepse është një futbollist, unë e njoh Bekimin, kemi luajtur vite bashkë, është një futbollist fort i klas, por normalisht ka futbollist ka kurbat e saj. Nuk është që Bekimi ka luajtur keq, jo se nuk dua ta justifikoj, por nuk është se ka luajtur keq, por ne themi shpesh që sulmuesi matet me gola. Dersa Hoxhaj ka qenë titullar, është përsëri në stol në këtë ndeshje. Në qoftë se mund të diskutojmë diçka me Andin, dohet të pyesi Andi, duke qenë se skuadra e Vllaznisë ka vuajtur shumë, e përmend edhe trajneri Sedlovski në fazën e tranzicionit, pra në momentin që humb topin për të më kthyer në mbrojtje, dhe sot shikojmë pa diskutim që edhe dy krahët e mbrojtjes, për isë vërtetë, edhe pse kanë emra të mëdhej, janë lojtarë që kanë fituar shumë trofe, deri diku kanë lënë, po themi, mangësi dhe boshllëqe për sa i përket fazës së mbrojtjes, po sot kemi Hakajn, i cili është tipik i krahut të majt, por gjithashtu Çoba nga krahu tjetër, i cili nuk është tipik mbrojtës i krahut të majt, në momentin që Hakaj, po themi, është para, i duhet të mbyllet. Mendon që kjo sot do funksionojë në fazën mbrojtje për skuadrën e Vllaznisë? Normalisht duke parë deklaratën e trajnerit që ai thotë që kemi probleme në fazën e tranzicionit, patjetër që ai vendosi me tre qendra që të paktën minimalisht kur kapet në tranzicion negativ, normalisht ketë balancat në mbrojtje, pra tre mbrojtësa qendror dhe një midis Boshnjakut dhe Markut. Patjetër që Çoba është me tipare sulmues, është sulmues krahu dhe normalisht ka vështirësi në fazën defensive. Por mendoj që Boshnjaku dhe Jonuzi do vinë të japin një dorë, por dhe Juric duke u spostuar. Bulatovic mendoj që është tipik një stoper i majt sepse është një mëngjerash. Por Dajan Shehi që luan qendrën mbrojtjes, mendoj që Vllaznia mund të gjejë balanca me këtë skem, por nga ana tjetër kjo skem duhet punohet sepse normalisht kur Vllaznia ka luajtur gjatë gjithë sezonit 4-3-3 ose 4-2-3-1, normalisht është ndeshja e parë. Ja vlen për ta shikuar dhe urojmë gjithë sukses. Pse? Dhe shofim pak formacionin e Kastriotit, e tham sot, është vërtet, kapiteni Karakaçi, si mbrojtësit, Kondra, Dorf Selmani, gjithashtu edhe Mihana, do tjeti munges e mada. Dhe Zoga, më përhisë vërtet, jemi suar në kraun e djatë, sepse o bëndi sa javë. Sigurisht që Kondra është munges e mada, sepse i kushtëzon trajnerin Çela për sa i përkes postimit të Zoga, e të majnë e sunin, pra alternativa që ka qofte edhe për ndrim, por gjithashtu edhe për të venduar diçka tjetër. Sigurisht Selmani është një mungesë shumë e madhe. Aq më tepër që jo vetëm që është i fortë në luftën në ajër, por gjithashtu ka qenë lojtari më kryesor të skuadrës Vllaznisë dhe zëvendësuesi i tij në ndeshjen e sotshme, Bejzade, nuk është tipik qendër mbrojtës, pra vjen nga mesi i fushës, jo sepse ka shumë ndryshim, por gjithashtu edhe mungesa e minutave don atë koneve të përshtatjes pa diskutim. Hasani me Ona Nugën, mendoj që janë një dyshim mjaft e mirë dhe shpesh kanë luajtur gjatë këtyre javëve. Përshtimi vetëm është që në majën, në pra tre këndë që nuk është me bazë poshtë, pra siç kemi parë gjithmonë Karakaçin, por është më lartë, dhe kemi Mehmetin, cili do bëjë 10-in dhe dha një asist shumë të bukur në Shkodër, të cilën Mihana e shndroi në gol. Po sigurisht kemi që sot edhe rikthimin e Grecës dhe Rami që të mbetet për të parë gjendja e Grecës, sepse nuk është letër rikthesh nga dëmtimi, aq po tepër që Greca është një lojtar që ka hapësi mjaft të mira fizike, pra është lojtar shumë i shpejtë dhe mendoj që sot për topin e dytë mbas shpinën, duke shfryzuar dhe shtatlecinë e Selmanit, mendoj që të dëmtoj dhe të bëj dëm skuadrës. Një lojtar themi që duhet të sakrifikoj sepse ekipi ka nevojë më shumë se kurrë në këto momente. Pa diskutim që po, tek skuadra Kastriotit, jo vetëm individet, por gjithashtu e komplet grupi i skuadrës është, janë shpirti sakrificës, sepse i duhet të bëjnë shumë gjë, ndoshta në kushtet të atila që skuadrat e tjera i kanë, më themi, më të mira. Më kujtohet batuta Emiliano Çelës në emisionin e kaluar, Andi, që tha kam gabuar që nuk kam federuar Bekim Kulin, sepse dhe i do na ndihmonte shumë në këtë pikë që jemi, sepse me të vërtet, mungesat nuk e kanë lejuar Kastriotin që të shfaqat lojën. Pa, edhe pse me këto mungesa të shumta ndaj Tiranës u tregua një kocke fort dhe i vendosi Bardhëblu dhe kryesuesi gjatë gjithë kohës në vështirësi. Edhe sot këtë do synojnë edhe ndaj Vllaznisë, por që të dalin me pik nga kjo sfidë. Patjetër, me që përmendëm Bekim Kulin, Bekim Kuli i ka pas gjithë i kishte gjithë premisat të bënte ylli futbollit shqiptar, sepse cilëtet e këtij futbollisti, teknika, shpejtësia, goditja, pra ishte një futbollist me një nivel të jashtëzakonshëm.
pa tjetër që tishtë ai kuli në formën më të mirë, mund tishtë një nga futbolistët më të mirë, jo vetëm të Kastrioti, por edhe të kamenatit. Përveç kësaj, pa diskutim që trajneri Çela e ka qepur skuadrën shpeshherë, kemi parë Onanugën si mbrojtës djathë, kemi parë Zogajn si mbrojtës të majtë ose mbrojtës djathë. Pra, domethënë, ka ndryshuar pozicionet. Mendoj që Adolf Selmani është nga ato sepse kishte krijuar një stabilitet së bashku me Stojanović në qendër të mbrojtjes, por duke parë që sido që Çela ka bërë skuadrën, filozofia dhe ajo grinta e kësaj skuadre nuk mungon. Më pëlqen sepse kjo skuadër ka linjat shumë afër dhe gjithmonë është në bloke. Pothuajse pa devërtueshme për kundërshtarin. Pam Tiranën vetëm minutat e fundit shënoi një gol dhe me pretendime nga skuadra e Kastriotit, po çfarë rëndësie ka? Dua të them që kjo skuadër ka filozofi, luftën e fortë, grintën, ashpërsinë ndonjëherë, por gjithashtu dhe kundërsulmi që vazhdimisht kap. Shikoj sot Grecën që është në stolin e rezervave, Mihanën që është në stolin e rezervave dhe jam i bindur që duke vënë në paralele të dyja skuadrat si Kastriotin dhe Vllaznin me skemat përkatëse, mendoj që trajneri Çela me së bashkë me stafin e tij do tentojnë që ta kapin Vllaznin nga krahat, ndërsa Vllaznia do tentojë sidomos nga qendra ta kapi në vështirësi. Dhe shpejt i hedhim një sy edhe pesë ndeshjeve, pra si të Vllaznis ashtu edhe të Kastriotit, se çfarë i pret pra në javët në vazhdim për të bërë një rezume, pra fillimisht luan me Kastriotin Vllaznia, pastaj me Teuton, pa me Partizanin, Laçin dhe në fund me Bylisin, shohim pak edhe Kastriotin, e cila do të prese Gnatian, më pas luan me Teuton, Partizanin dhe Laçin. Pra le të themi që sfida vërtet forta e presin si Kastriotin ashtu edhe Vllaznin, por fillimisht sot duhet të përballen një herë me njëra tjetrën për të parë se cila do të dalë buzëqeshur nga stadiumi. I shohim pikërisht këto dy super përballje, pra Egnatia me Bylisin dhe Kastrioti Vllaznia dhe si gjithmonë në Tibo Gol rikthehemi në përfundim të pjesës së parë. Me vrullin që të jep një fitore 4-0 në Shkodër, skuadra e Egnatias do të provojë sot edhe një tjetër hap të rëndësishëm për të konfirmuar në vendin e tretë, për të bërë rrugtimin e saj drejt Europës, biletës së ëndërruar, ndërkohë që skuadra e Bylisit do të shpresojë pse jo të vijojë në traditën e përballjeve direkte mes këtyre dy skuadrave, ku secila prej tyre ka marrë nga një fitore respektive në fushat kundërshtare. Starton sfida. Edhe njëherë Trumçi, kombinime mjaft mira me Kaçorin, del Trumçi, futet brenda zonës, Trumçi një top drejt zonës, goditja, shkon jashtë. Kaçori ka rastin e parë për të rrezikuar kuadratin e Egnatias, por ndoshta nuk e priste atë top. Topi shkon tek Zguro, edhe njëherë Egnatia me Duamenën brenda zonës, Duamena rrëzohet, nuk ka asgjë, paktën për momentin Andi Koçi ka vjuar lojën. Tani më vjen konfirmimi. Musta, një diagonale mjaftë mirë në rrjet zonës për Mustën, e devion me kokë. Musta edhe një herë në rrjet zonës, Musta e kthen për Duamenën. Paulaskas e Mëlugja me dorë. Pasimi i Maçollit. Maçolli ndërpret këtë top me dorë, është i ndëshkuar me karton të verdhë dhe me sa duket do të vijë më një herë kartoni i kuq. E 27 minutë, vetëm 5 minuta. E kuptoj që në momentin e parë Maçolli në momentin e rënjes në tokë vuri duart në kokë. Duamena, goditja me të majtën, shkon jashtë, megjithatë provon nga jashtë zone, sulmuesi Fernando mjaft mirë për Fangaj në kraun tjetër, goditja pret Aldo Teqa. Rasti i parë për të shënuar në këtë takim, 41 minutë. Mjaft mirë Aldo Teqia blokon atë tentativë të Fangajt. Kastrioti nuk po dorëzohet dhe kjo ndeshje sotme mund t'i shtojë besimin që mundet ende të qëndrojë mes më të mirëve, por përball ka një kundërshtar në gjendje jo të mirë që ka po aqëri sa ata për të marrë 3 pikë sot. Kastrioti Vllaznia nuk është një ndeshje që luhet për barazim dhe shpresojmë të kemi gola e emocione. Ka nisur kjo sfidë.
Stojanovic na ke mësuar që ka shënuar nga distanca, por dhe Mehmeti. Goditja e Mehmetit, topi që përplaset në tokë fillimisht, por e kontrollon pa probleme. Bojan Zogovic, Esin Hakaj. Latifi, lënë vendon Anugën, godet Latifi! Super e djathtë e ti! Ja të këvjen shkëndia që përpristim. Që të shpresojmë se do të ndesë këtë sfidë. Liri Don Latifi, super levizja ti në zonë. E më pas e djatha. Pak mbi kuadrat. Hakaj. Kërkon driblimin ndaj Zogajt. Më pas ky pasim drejt Latifit. Është Isak Latifi. Pasimi drejt qendrës. Çoba! Mehdi Çoba! 0-1 Vllaznia. E 42-a minutë. Një gabim në mbrojtje. Sjell golin e parë të kësaj sfide. Sërisht protagonist i rrezikshëm Liri Don Latifi. Me levizit e ti në këra. Shënon Vllaznia. Me shumë pak mund, duhet thënë. Në sfidë që vion të luaj e qetë. Lënë vend Hakaj në krosim i Zogajt. Hasani! E më pas vendimi ka penalti. Ka penalti për Kastriotin. Dhe të shojmë kartonin sepse për Juri që është i dyti. Nëse ishte ai që shkakton dhe faullin në shpikër ishte kështu, mbetet me 10 futbollistë skuadra e Vllaznisë. Shikoni se si ndryshon sfida në një episod vetëm, penalti dhe kartoni kuq. Në minutën e 46 krosimi dhe faulli nga prapa i Juris për një mbajtje ndaj Reginaldos. Konfirmohet penaltia, niset Reginaldo, godet e i në cepin e portës, barazon Kastrioti, Artur Reginaldo, e 27 minut, 1-1, barazohet gjithçka në Elbasan Arena. E tashmë, si që të kemi tjetër tablo, tjetër histori. Gjithçka që ka po ndërtoni në Shkodranët duket se u shëmb me një moment vetëm, një episod, penalti kartoni kuq që kondicionon shumë. Qa mjaft interesante si në Elbasan Arena, ashtu edhe në Egnati Arena, këtu ku sfida mes Rogozhinasve dhe Bylisit është në barazim pa gola, por skuadra balqëshorte luan me një futbollist më pak për shkak se Maçolli mori kartonin e kuq. Nga ana tjetër, në sfidën tjetër mes Kastriotit dhe Vllaznisë, barazim 1-1 deri më tani. Fillimisht ishte skuadra Shkodrane, cila kaloi në avantazh me golin e Mehdi Çobës, por pas Kastrioti barazoi gjithçka me golin e realizuar nga pika e bardhë dhe penaltisë me Reginaldo, ndërkohë që Kuqe Blut po ashtu do të luajë me 10 futbollistë për shkak se Juric mori kartonin e dytë të verdhë. Por do të diskutojmë më në detaje me Gentian Muçën. Gentje, nisim pikërisht nga Vllaznia dhe Kastrioti. Një skuadër, ose më saktë një sfidë luftuar me Vllazni që shkoi shumë herë përpara portës derisa kaloi në avantazh me Çobën, por tashmë duhet i bëjë llogarit me një lojtar më pak apo jo, dhe sa të vështirë do ta ketë. Është vërtet, u duk sikur skuadra e Vllaznisë do shkonte në pushim me avantazhin një goli, por gjithashtu edhe duke rritur lojën e sa nga minuta në minutë, duke afruar së tepërmi tek porta e skuadrës Krutane, e cila edhe në momentin që u pësua goli, goli erdhi si pasojë e trysnisë së madhe të skuadrës Shkodrane dhe një gabim apo një pakujdesi në mbrojtje e skuadrës Kastriotit, bëri të mundi që Çoba të fitonte dhe shënonte një gol shumë të rëndësishëm, por përpara mbylljes 45 minutësh kemi një tjetër pakujdesi tani në portën respektive të Shkodranëve, ku një kros pa shumë pretendime, Reginaldo është ai i cili shënon një 10 metra, por ai i cili u gjend tek krosi dhe i rëmbën mjaft mirë kohën Jurit, i cili e pengon dhe me të drejtë arbitri jep kartonin e dytë të verdhë dhe gjithashtu duke dhënë 11 metrash dhe nga pika e bardhë sigurisht që Reginaldo tregohet i sakt duke dërguar portierin në njërin krah dhe topin në krahun tjetër. Deri në këtë moment ishte Vllaznia e cila kishte kontrollin e ndeshjes, më pas duke sigur u përmbysën marrëdhëniet sepse me një lojtar më pak sigurisht skuadra e Vllaznisë do ketë shumë të vështirë sepse edhe sulmuesi i saj kryesor u desh të ndrojë për një dëmtim
Pra Balaj u ndrua me Kajnën në minutat e para të ndeshjes dhe sigurisht që tashmë në barazim ku duhet fitoria me një lojtar më pak sigurisht që shtohen vështirësitë për skuadrën shkodrane, por nuk duhet të dorëzohet sepse ka akoma 45 minuta, ka shumë lojtar në solin rezervë të cilët mund të futen dhe të bëjnë diferencën. Dhe sigurisht që skuadra e Vllaznisë duhet më patjetër që ta tentojë fitimin e kësaj ndeshje. E flasim pikërisht për Mehdi Çobën. Përsëri goli shënohet nga krahët. Kishte ndodhur edhe në tre takimet e para, siç ne përsëritëm para emisionit, edhe ndodh pikërisht edhe në Çoba edhe pse jo në pozicionin e tij natyral sot. Pra, shpesh herë kemi parë që Metranjeri Njosa ka luajtur si winger i majt, pra në treshën e sulmit majtas, shpesh herë është pozicionuar edhe djathës, pra për të fituar nga këmbët e tij e majt dhe për të vendosur dhe për të futur nga qendra, qoftë për të shërbyer, por gjithashtu edhe për të goditur portën. Sot në vendosjen me 5 e kemi parë në krahun e djathtë përsëri për të shfrytzuar këmbën e tij më duke futur nga qendra, po sot distinkti i tij si sulmues bëri të mundur që ai të ndodhet brenda zonës së rrepsisë, shpesh në atë pozicion ku ai është detyruar të luajë sot, nuk qëllon që ti të jesh ai që i thelli futur në zonë, por instiktet e tij sulmuese pa diskutim që kanë ndihmuar për të vendosur në atë pozicion, pra ka dhe një farë nuhate, se momentin e parë që Jonuzi ndodhet në fundore, po ta shikojmë vëmendje, ai e nuhat topin dhe fillon ta ndjekë dhe t'i afrohet Latifi, dhe ai afron ti afrohet trajtorës së topit dhe menjëherë në momentin e parë që shikon që topi po vjen drejt tij, ai reagon dhe finalizon mjaft mirë. Dhe një ta gjë mund të themi edhe për Reginaldon që edhe ai tundi rjetën sot, por do të shkojmë pak të shohim rastin e varit, pra jo ndërhyrje Jurit që mori kartonin e dytë të verë dhe për Trajnerin që ishte penalti. Më falin për arbitrin. Sigurisht, mendoj që arbitri ka pasur shumë të lehtë, sepse Juric ka humbur disi kontaktin me topin dhe është fokusuar drejt për së drejt tek lojtari, madje përveç shtytjes ka dhe vendosjen e dorës mbi trupin e Reginaldos, çka ja bën shumë të lehtë gjyqtarit duke hedhur çdo lloj dyshimi për të vendosur apo jo për një 10 metrësh, pasi është evidente ndërhyrja e pa rregull, aq më tepër që kemi edhe një përkulje përpara kohe të Juric, pra që kërkon kontaktin dhe rrëzimi është më se i natyrshëm në këtë rast dhe është penalti pa pikë dyshimi. Flasim për sfidën tjetër Genti, Bylis e Gnatia, jo shumë raste me skuadra disi të qeta, por që Ballqiotët duhet i bëjnë llogarit me një futbollist në pakë për shkak të daljes në kushtin e Maçollit. Edhe këtu kemi pasur një karton të kushtit të Maçollit, cili nga pakujdesia prek topin me dorë tek ky është rasti që po flasim dhe ky është kartoni i dytë i verdh. Bëhet fjalë për në zonën e pra në gjysmën e fushës skuadrës Rogozhina, pra një pakujdesi dhe një papjekuri, sepse nuk ishte asgjë të rrezikshme në këtë rast, nuk është se po ndërprerën ndonjë aksion të rrezikshëm, aq më tepër nuk është se ishte edhe fundi i ndeshjes. Sigurisht që skuadra Rogozhina ka një farë avantazhi, jo thjesht për sa i përket numrit të lojtarëve në fushë, por gjithashtu edhe mënyra se si ajo po organizon lojën dhe me siguri duhet të tentojmë më tepër. Kjo është ajo çka mund të them për skuadrën Rogozhina. Okej, me nga një futbollist më pak, të gjithë jemi kurioze çfarë do të ndodhi te të dyja përballje, tek Gnatia Bylis dhe Kastrioti Vllaznia. Do të rikthehemi si gjithmonë në Tipo Gol për të diskutuar për këto dy ndeshje, por mos harroni që ora është 15 dhe ka nisur edhe sfida mes Milanit dhe Lazios. Ja i shohim tek ta janë sekondat e para dhe do të luajë një sfidë mjaft interesante, kështu që ju mund të ndiqni edhe kampionatin italian në Over Sport. Dhe ne do të rikthehemi në përfundim të dy përballjeve për të diskutuar e folur këtu me Gentian Muçën dhe Andi Lilën, por mos harroni që sot në Tipo Gol do të kemi gjithashtu edhe Adrian Alian dhe Eraldo Çinarin, do të kemi intervista shumë interesante, pastaj do dëgjojmë edhe protagonistët e ndeshjeve dhe deklaratat e trajnerit, shumë për të folur, për të diskutuar, kështu që mos harroni ndiqni Tipo Golin. Abu është i shpejt nga e majta, ka mundësinë kundër sulmit, mjaft mirë, Abu për Balltim, Malota, goditja, shkon jashtë, tentativa e parë për Ballqiotët në këtë fraksion të dytë, e 50 minutë, sa po përfundoj. Krosin drejt zonës, Malota provon, Del Huq Musta, Malota, shkon në rjetë, e Gnatia 1, Bylis 0. Feston Renato Malota, por edhe pse në momentet e fundit ka pasur ndoshta një devijim nga një prej mbrojtësve të skuadrës së Bylisit. Megjithatë,
festën e bën mbrojtësi i skuadrës Rogozhinase, Egnatia 1, Bylis 0. Dhe njërë topi për Lora në yret zonës. Goditja shkon bitra unë e portës. Bylis provon të japë shenjat e saj në këtë minutë 65. Shërbet një afmirë Fernando Ed Jackson të animo. Një top për kasa në qendrë të zonës. Kasa shkon rjet. Redi kasa realizon ja dhe festa karakteristike. Mjaft mirë, një futur nga stoli, e vendos të takim. Ja festa së bashku me Jackson. Me molla provon të rrezikojë, me shumë problema Aldo Teqa. Kasa është i shpejt, futët brënda zonës, Redi Kasa, një pasim, devijohet, shkoni ashtë taj top, do t'i tje nga këndi. Duamena në yret zonës, Duamena liron të majtën, Duamena, shkoni ashtë, rezikshëm, edhe njërë tjetër, Rafael Duamena, nuk arrin të gjej kuadratin, mjaftë e mirë, lëvizja e ti, e shojmë dhe njërë tjetër. Ndërko që Andi Koçi i jep fund kësaj sfide, skuadra e Egnatias triumfon pastër 2-0 për balë skuadrës e Bylis. Pas e ky pasim shkurtës i për Hakaj, krosimi, Kajna! Kajna Nunesh, një golishi, Shënov Vlasdia, 1-2, qëfar krosimi nga Hakaj? Goditja me kokë që shtangë Kastriotin. 1-2 Vlasdia, Befason. Zogaj vjen ky krosim drejta Jazit, goditja me kokë në shtyllën e parë. Pozicional Zogovic. Për Çobën, ka këtë mundësi Çoba, ndalet më pas sërish ai. Çoba godet heroi Sali në dy raste. Çfarë shpërdoron Çoba? E pabesueshme. Qojnë dëshme këtë harkim që vjen qëndër zonës me kokë, shkonë në rjetë, Redon Mihana, Brezon Kastrioti, 2-2, minuta e 90. Që përvon të nëzjerë Vlasdin për para, shikon janë 3 kundra 3, vrapon Marku, po ashtu dhe heri që Kajna, ende e vonon në pasimin që është pak më i fort, Marku godet, është jashtë, e rajtë Marku, qëfar mundësi e kishte? Kajna, Heric, Herald Marku, ka mundësin godet Marku, qëndrore nduart e Salit. Dhe mbyll këtu Enea Jorgji, 2-2 mes Kastriotit dhe Vlasnis në një sfidë vërtet shumë të bukur, emocionuese me gola që në fund mbyllet pa fitues. Egnatia vion me curit pozitive, teksa ka arritur që të fitojë në shtëpinë e saj ndaj Bylisit me rezultatin 2-0. Më fillim ishte Malota dhe më pas Redi Kasa, ata që i dhanë 3 pikët e arta skuadrës Rogozhinase që vion të qëndrojë në vendin e tretë në tabelën e klasifikimit. Ndërsa rikujtojmë që skuadra Ballqiote për pjesën më të madhe të lojës luajti me një lojtar më pak, sepse Maçolli mori kartonin e kuq. Sa i përket sfidës tjetër, atë të luajtur në Elbasan Arena barazoi 2-2 Kastrioti me Vllaznin. Reginaldo ishte ai që shënoi nga pika e barë dhe penaltisë për Krutanët dhe më pas ishte Mihana që në frymën e fundit i dha një pik skuadrës Emiliano Çeles, ndërkohë që për Shkodranët shënoi Kajna dhe Mehdi Çoba. Do të diskutojmë pikërisht për këto dy sfida të kategorisë superiore, por pa harruar gjithashtu edhe Serie A, aty ku Milani është duke fituar 2-0 ndaj Lazios me golat e Benaserit dhe të kush ishte goli i dytë? Mbrojtësi i majtë Cizë vënsoi Hernandez. Hernandez dhe
Hernandes. Dhe Teo Hernandes. Leao, se u ngatërrua. Dhe kjo ishte vërtetoj edhe një herë që Andres Salamani. Andi Lila dhe Gentian Muça që do të më shoqërojnë mua gjatë gjithë kohës në Tibogol, nuk janë të vëmendshëm vetëm nga ndeshjet e Abisnet Superiores, por gjithashtu edhe të Serisa. Do bëri përshtypje faktikisht ai goli te Hernandes, sepse mori topin nga portieri dhe bëri 75 metra me topin këmbë dhe shënoi gol që të bëndon edhe pra kemi tek fëmijët do një fall taktik do të kemi një asist të portierit domethënë asist portier po kishim një portier në fazën sulmues siç thot profesor Ursula dhe jo vetëm Seria kampionati shqiptar do të kemi gjithashtu ne kam përmendur edhe më herë dy lidhje shumë interesante sot me Adrian Aliajin dhe Eraldo Çinarin kështu që ndiqtin Tibogolin filloi me një mendojsha unë si trener por por s'ki kohë si trener, mu befasoj në përgjithësi edhe njerë komplimentin i skuadrës, shumë për më pëlqen në skuadra edhe loja, filozofia e Ignatius, komplimente, por neve qka do të bëjmë edhe 4 ndeshje, gjdo ndeshje edhe mas laqit erdhëm këtu me kompenzua të 3 pikshet, nuk mujtëm, kishim pak gjike sepse planifikojshim që mas 4-0 me vllaznin e Ignatia do hyn, pak në euferi, cili edhe ishte ashtë. Nuk lujti e Ignatia sa mirë, sa lujti me vllaznin, nuk e lejuam na, por në përgjësi nuk na mjaftoj kjo humbim deshjen edhe 4 ndeshje kemi edhe 12 pik tani gjdo javë po na zvoglon shanset për mbjetes, por sa është aty matematika do luftojmë deri në fund. Studio Klivza. Andi. Mister, përshëndetje, Andi Lila jam. Përshëndetje, Adi. Jam shumë dakord me analizën tuaj, pa tjetër që skuadra juaj luan një futbol shumë të mirë, këtë e demonstroj edhe në ditën e sotme, pavarësisht për 70 minuta keni qenë me një lojtar më pak, vapa, si që thate dhe ju, në do ndikonte minuta që do kalonin në këmbët e futbolistave, por Bylisi zhvillon, na ka dhuruar gjithmonë ndeshjet bukura, asnjëherë nuk keni menduar të mbroheni hermetikisht mbrapa, por keni luetur gjithmonë futboll nga portieri me mbrojtësit, më pas me sfushuarit dhe sulmuesit. Keni zhvilluar ndeshje shumë të mira, por ju mungon gjëja kryesore skuadrës tuaj, vlerësimin tim. Carlo Ancelotti thotë, gjëja më e vështirë në futboll është shënosh golin. Pra ju keni shumë vështirë shënoni golin. Fakt, Andi, faleminderit për koment shumë objektive. Një trener jashtit, unë nuk jam në shtetësi shqiptar, një trener jashtit duhet me pru këtu diçka në Shqipëri që nuk ka. Një filozofi lojës pozitive, Andi, pse i vynë lojtashtit Shqipëris, a më kuptoni. Por atë edhe, si edhe para 10 vite, e këmë dhonë një filozofi re në futbolin shqiptar, kemi arrit me lutë finale kupës, por qëtë seleksion të lutëm, pak është seleksioni nuk është, sidomos në realizimin e lojës e jeme si filozofia e lojës si trener, s'po muj me realizimin, finalizimin, po ndërtojmë lojën, për në fatkeci, për shembull, Ignatia kontra një shembull me dhonë, Ignatia që të punë e ka shumë ma lekë se sa une që e kam në realizimin atë lojës bukër me golla. Që kjo është problemi i Bylisit. Një pytje më mboni njoni, a ishte skuadra ma mirë para 10 vite që e ke pasë, ose tani skuadra, thash tani, qëtë skuadrë po du, por sulmusët, më vynë Peter Olainka, Gjafa, Edini, Arbri, kemi pas do lojtar atere, që shumë ma lehtë kemi borë golla, që kjo është problemi për realizim. Mirë, faleminderit që nësoj, të përshëndesim. Edhe une ju përshëndes të gjithë atje në studio, faleminderit, mirë pafshim. Genti gjithmonë e dëgjojmë trajnerin Shesoj që para se të flasë për skuadrën e ti, luan me Kastriotin, me Vllaznien, me Ignatian, me kësë skuadrë, fillimisht i bën komplimente e ekipit kundërshtar dhe gjithmonë i ka vlerësuar maksimalisht. Është filozofia e ti, sepse a i shpesh në thotë që unë mundohem si jashtëm që jam në Shqipëri, të sjellë diçka të re në vendin tuaj, pra në Shqipëri, dhe për të arsye ndoshta ka dhe këtë mënyrë komunikimi, është diçka pozitive, por gjithsesi duhet në ndrim brenda objektivave dhe shpeshherë trajnerët shqiptarë nuk e bëjnë këtë në respekt të kundërshtarit, sepse duket sikur përzihesh direkt me punët e kundërshtarit. Dhe tani do të shkojmë te Kevi, i cili është me trajnerin e Vllaznisë Edlosken.
Mister, edhe pse me 10 futbollistë shkuat kaq shumë pranë fitore, sa zgjënim ka që nuk e mbatet dot ato 4 minuta të fundit. Gospodine, jako sa 10 igrača uspeli ste da izdržite i za malo da ne dobijete, da ne izdržite bra zadnje 4 minute da ste primili taj gol koji je remizirao rezultat. Koliko je vaše razočarenje? Dobro, svima nama je razočarenje. Pa për të gjithë ne ka një zhgënjim të malë? Imali smo sve u svojim rukama. E kemi pas gjithë shka në dorën tonë? Primiš dva gola prije kraja prvog poluvremena i kraja drugog poluvremena. Pasën dy gola, një në fund të pjesës parë dhe një në minuta qëtes të pjesës, në fund pjesës dytë pra? Iako smo bili sa 10 igrača. Edhe pse kemi qenë me 10 litarë? Drugog poluvremena. Pjesën, komplet pjesën e dytë. Imali smo sve da rjeshim utakmic za trijet. Kemi pasur mundësin për ta zgjidhë rezultatin, neshin pra me rezultatin 3-1. Nuk e shënuam atë golin e tret. I këtë vidish rezultat taj 2-2. Dhe kur e shet ashi rezultatin 2-2. Ne možemo bit zadovoljni. Nuk mund jemi të kënaqur. Studio. Andi. Përshëndetje. Normalisht, bas asaj humbje me skuadrën e Ignatis për pare një jave, në vlerësimin tim, skuadra sot tregoi karakter. Edhe me një lojtar më pak, skuadra Vllaznisë sot tregoi karakter. Sugjerimi im personal është që duhet të përqendroheni maksimalisht tek mesjava, tek gjysmëfinalja e kupës, që të arrini objektivat e skuadrës shkodrane për këtë sezon. Po, e qartë. Jako sa 10 igrača, kako je primetio ovaj igru, današnja Vllaznia je pokazala karakter. I on računa da treba da se fokusirate na utakmicu koja se odigrava u sredini ove sedmice za kup. Kažem, šteta što nismo dobili ovi 3 boda. E them pra që është humbje, është keq që nuk i pra është dëm që nuk i përfituam këto 3 pik. Normalno razmislat ćemo sad za kup utakmicu koji dolazi za 4 dana. Normalisht do të mendojmë për ndeshjen e kupës që vjen për 3-4 dit. Që karakter danas svi igrači su dali sve od sebe. Sa i takon karakterit pra të skuadrës, të gjithë litarit sot kanë dhënë gjithë shka nga vetja. Drugo poluvreme posaçërisht pjesën e dytë nam je protivnik ni tu jednu šansu nije stvorio, znali smo kako igraju oni. Kur kundërshtari nuk ka arritur që të krijojë ndonjë shans, duke ditur edhe se si lozin ata. Ali nismo izdržali do kraja. Por nuk ja kemi dalë që të qëndrojmë deri në fund. Veç që sutra treba më razmishtat za kup utakmicën. Pra që nesër duhet të fillojmë të mendojmë për ndeshjen e kupës. I moramo se spremit dobro. Dhe duhet përgatitemi mirë. Edhe një pyetje të fundit, si është gjendja e Bekim Balaj dhe do guxonte se Dlosi që edhe në ndeshjen e radhës ta fillonte me Kainën titular? Po. Pita kako je stanje Bekima Balaja, pošto je tamo kao poznati igrač i utakmica je počela i sa dva, sa Špicom, sa njim i sa Kainom. Pita se za Bekima najviše. On dva dana prije utakmice nije trenirao. A i dy dit para ndeshjes nuk ka bërë stërvitje. Ali dao mi je signal da može igrat danas. Por më ka dhe një sinjal që mund të lozë sot. I veç 10 minuta osetio toj gol i mora sam ga menjet. Por në qysh në minutën e 10 ka ndjerë dhimje dhe kam kja një detyrë të ndroj. Imali smo te probleme koji mora sam da menjam neku formaciju. Kemi pasur disa probleme, gjë që është reflektuar në ndryshimet në formacion. Jedino što mi je žao, što smo primili taj drugi gol. Dhe vetëmja gjë që më vjen keq është që kemi psuar atë golin e dytë. Kažem, nije sam on, imamo 3-4 povređeni. Pra, nuk është vetëm se është Bekimi i dëmtuar. Kemi 3-4 litarë të tjerë, si për shemblë Gurishta. Reka sam, ovi 5 utakmice da stisnemo svi skupa, da smo kao jedna familija. E kam thënë që këto 5 ndeshjet e fundit të shtrëngohemi të gjithë dhe të lozim fort si një familje. I nadam se da që bitë sve dobro još ovi 3 tjedna koji imamo pred sebe. Dhe shpresoj që për këto 3 javë që kemi para vetës, gjithë shka ka për të shkuar mirë. Faleminderit Sedloski, suksesa. Faleminderit. Zahvaljuese i uspje. Faleminderit të dhjuve. Dhe nga Shkodra du të shkojmë për sëri në Rogozhin për të dëgjuar edhe deklaratën e trajnerit Ftetova.
tetova gjithçka sipas llogarive, një pjesë e parë e kujdesshme me ndeshjen në kontroll dhe më pas në pjesën e dytë vinë dhe golat. Po, shumë e vërtet, konstatimi drejt. I kisha kërkuar skuadrën të ishin 10 metra, të ishim kujdesshëm sepse e dinim që Bylis do të rrinte mbrapa dhe nuk do të na lënte shumë hapësira. Mendoj që mas kartonit kuq lojtarit Bylisit çdo gjë për ne u thjeshtua, siç e pat dhe Juve, që kishim shumë më shumë raste për shënim. Por megjithatë jam shumë i kënaqur edhe nga dëmt edhe nga rezultati. Një gol nga mbrojtja në sul Malota bëhet lojtari 11. Ju kënaq kjo shpërndarje e golave? Patjetër, patjetër kjo tregon një frym të mirë, sepse golat janë shpërndarë, besoj vetëm Fanga mendoj që ka ngel pashënu në ekip. Shpresoj që edhe ai të ketë mundësitë në shitë të tjera, por e rëndësishme unë thashë edhe deklaratën e ndeshjes së kaluar, më intereson që topin ta shohë në rrjet. Përgëzoi Kasën që me golin që bëri dhe merr meritat jashtë për mënyrën se si përgjigjet. Studio. Genti. Edlir, përshëndetje. Përshëndetje. Urime për fitoren, edhe pse na triblove me vendosjen e formacionit në fillimin e ndeshjes, të përgëzojmë një ndeshje mjaft e mirë. Edhe në kur sulmuesit nuk janë në ditën e tyre më të mirë për sa i përket shinjestrës, të vjen në ndihmë një mbrojtës, një qendër mbrojtës. Dhe pyetja ime është, kemi një tjetër qendër mbrojtës që për të dytën herë radhës i ndodhet në stol, Atandë. Asgjë s'është me Atandën, thjesht na kanë ndihmuar shumë me molla me këmbën e majt për të kriju gjerësi në anën e kundërt me diagonalen e gjatë dhe vetja. Mbrojtja ka bërë mirë këto dy ndeshje, kështu që isha i detyruar që dhe normalisht lojtarët që bëjnë mirë është shumë e vështirë t'i lëvizin. Të tova, përshëndetje. Përshëndetje. Un kam vetëm një pyetje të shkurtër, sepse jam zgjatur herë të tjera, por pyetja ime për ju është, mendon që Kasa është potencial për ekipin tonë kombëtar? Me atë që ju shikoni stërvitje. Sepse ajo që shikojmë gjatë ndeshjeve, pa tjetër që po. Po, Kasa në stërvitje është një super profesionist, si gjithë lojtarët e tjerë. Mendoj që është në hapat për të shku në kombëtare. Besoj që është momenti më i mirë për të, hapë në karrierë, dhe pse jo të thirrët nga kombëtarët e Shqipërisë. Mendoj që e meriton vendin. Personalisht edhe unë mendoj sepse duke parë që trajneri Silvinho preferon wingerat me këmbën e kundërt që të futen nga qendra, Kasa një ndër to dhe mendoj që mund të shërbejë ekipit tonë këtu. Patjetër, atë thash, me lojën që pam paktën me Poloninë, mendoj që edhe Kasa mund të jetë një alternativë ose ndoshta një lojtar shumë i besuar ose shumë mund të hyjë shumë punë ekipit tonë kombëtar. Faleminderit. Faleminderit Etova. Të përshëndesim. Faleminderit juve. E ndërkohë që do të presim edhe trajnerin Emiliano Cella, flasim pak edhe për Serina sepse është duke luajtur ende sfida mes Milanit dhe Lazios, rezultati mbetet i pandryshuar pra 2-0 me golin e Benacer dhe Brahim Diazit, një Milan që me patjetër do synoi 3 pikët për të vijuar e për të arritur objektivin e Europë në Serina, pa harruar pastaj edhe Championsin që besoi është përqendrimi dhe synimi kryesor në këto momente, pra përballja që do të luajë me Interin në mesjavë apo jo Andi. Mendoj që lajmi është që sulmuesi i tyre u dëmtua. Rafael Leao u dëmtua dhe ai është lajmi kryesor, sepse mbas 2-3 ditësh, 3-4 ditësh kemi gjysmëfinale e Champions League-s, një ndeshje madhështore për derbin e Milanos, patjetër që është ka vite që skuadra italiane nuk po prekin finalen, pra një nga dy skuadra do shkojnë në finalen e Istanbulit. Mendoj që e gjithë përqendrimi është aty në atë ndeshje spektakolare që edhe vëmendja jon, patjetër që është aty, sa mirë që Tibo i jep ndeshjet e Champions League-s dhe do të shikojmë. Mendoj që Lazio sot un kam parë një Lazio të frikshme në ndeshjet e tjera, një Lazio shumë kërkuese, shumë sulmuese, por sot po sidomos me golin e Teo Hernandezit, pash domethënë një shturje të kësaj skuadre, se një futbollist Teo Hernandez e ka bërë edhe vjet një gol me Salernitanën, nëse kujtohemi, ka marrë top nga portieri dhe 70 metra me topin këmbë ka shënuar një gol fantastik, por flasim me Salernitanën, ndërsa sot kemi Lazion që synon. Kjo skuadër synon të jetë në Champions League, kaçën e parë. Por duke parë që pikët i rikthyn Juventusit,
lufta u bë e fortë, Interi është jashtë, Interi do të futet brenda. Roma është aty, Mourinho don Champions League-n, pra. Shkojmë përsëri tek Olsi në Egnatia Arena, pse jo pyesim pak edhe Malotën se për kë bën tifo nga këto skuadrat e Italisë. Sa po i tregoja rezultatin e Milanit Levisa, kështu që besoj e kuptoni fare mirë se me kë është tifozë edhe Malota. Përpara se të komplimentoj për golin, duhet të pyes fillimisht si është gjendja jote fizike, sepse edhe gjatë ndeshjes u pa disa herë që u fut stafi mjekësor për të verifikuar gjendjen e gjuhën e djathtë. Faleminderit për komplimentin. Them drejtën që para ndeshjes të kupës me Vllaznin kam pas probleme pak tu tek gjuri në kraunën e djathtë. Jo, problem shumë serios, por që don atë kohën e vet të rikuperimit, gjë që nuk e kemi pasur sepse po luajmë një herë në 3-4 ditë dhe këto ndeshje ka qenë shumë të rëndësishme për ne. Kështu që duhet të sakrifikoja. Por mendoj që prapë ne kemi ndeshjen e kupës, nuk e kam atë momentin që të pushoj, por gjithsesi do shtrëngoj dhëmbët, nuk kam rrugë tjetër. Më lugja nuk t'le ra dhe thot që jam dhe unë këtu ndërkoj që ti sot u bërë lojtari 11 që shënon të skuadra Egnatias, një shpërndarje perfekte e goleve. Po tani të shënoj më lugja dhe mos shënoj unë tani si i bje kjo. Jam normalisht që jam i lumtur për golin, sepse them dhe të njështë një ndeshje e vështirë, dietë të ekipet vinë nda mbrojnë shumë dhe është shumë e vështirë që ti qajmë, që golim mendoj që hapja të lojen, kishën në mundësi për të bërë agoma dhe golat të tjerë, por rëndësi ka që morën 3 pikët. Dedikimi? Dedikimi është goli shkon për trajnerin tonë, për vështirësi që i po kalon. Studio. Genti. Renato, përshëndetje. Urime për golin. Përshëndetje. Ke marrë trofe me Dinamon, trofe me Kuksin, me Partizanin nuk e di më ndimon ti, po të marrësh dhe me Egnatian, besoj se do jesh një nga ato lojtarët që kanë pasuruar kabinetin e tyre me shumë trofe në Super League. Si ndihesh për këtë fakt? Po, është e vërtetë ajo që sapo that, por jemi në do thoja në gjysmë të rrugës, pasi na pritet ndeshje shumë e vështirë, ajo e kupës me kundër Vllaznit. Kjo që do bëjmë pam se sinqerisht ky ekip është gjyna që mos ta konkretizoj me një fitim trofeu në fund sezoni. Po Milani do shkojë në finale, në Champions, me që na e zbulove pashi ishte tifoz i kuqezimeve. Po pa tjetër që të shkoj. Milani, si themi ne, të rre me bluz, me fanel. Mirë Malota, faleminderit, përshëndesim. Faleminderit dhe ju. Flasim pak për Kastriotin, Andi. Por derisa matematika e lejon, edhe pse sot prap doli me një pikë nga fusha e blerë, gjithsesi do luftojnë deri në fund apo jo për synimin e tyre për qëndruar në superiore? Normalisht, Kastrioti, jo vetëm sot, për na ka të reguar, po thuese në çdo ndeshje që lufton deri në minutat e fundit, deri në sekondat e fundit, si që bëri dhe sot, në minutat e fundit të kësaj ndeshje, Kastrioti Vllaznia o bën shumë bukra, sepse të dyja skuadrat po sulmonin nga një raport në tjetrën. Por normalisht edhe kushtet atmosferike dhe vapa bëri që futbollistët lodhen, por deri në minutën e fundit tentuan siç barazoi Kastrioti, kishte mundësi që me një depërtim me krahu i majt, kishte një mundësi që edhe çronte golin e tretë, por gjithashtu edhe Vllaznia kishte mundësi të ishte pak më kujdesshme, ti kapte me befasi minutat e fundit. Pra u bën një ndeshje hapur, një ndeshje spektakël, patjetër që ku ka më mirë që ndeshjet e tilla të të japin emocion si sportdarësit, por edhe ne që i shikojmë nga ekrani. Do të shkojmë pikërisht tek Olsi, sepse më falni tek Kevi, sepse është me trajnerin e Krutanëve, Emiliano Çelën. Çela, çfarë më ngoi sot Kastrioti për të fituar? Duk sikur ai goli sapo nisi pjesa e dytë, sikur ju përmbysi ndoshta ato që ju kishit përgatitur në pushim. Kastrioti sot nuk i mungoi asgjë. Lojtarët dhanë maksimumin. Ato çfarë kishim përgatitur, u munduam ta bënim maksimum. Të paktën tendenca e gjërave që ne kemi punuar ishte, që atë gjithë kohës ishim brënda qëllimit. Në ngërmi në gollë aksidental, pjesën e parë, pastaj gjetëm forca, barazuam, plus dhe kundërshtari ishim i lojtar më pak, por punuam diçka në pushim pjesës, në pushim ndërmjet pesëve, nuk na doli asgjë nga ato që punuam, sepse ekipi kundërshtar gjeti më njëherë golin. Pastaj siç e pat dhe vet, çdo gjë u bë emocionale, çdo gjë u bën emocion, çdo gjë u bë në cilësi individuale, ekipet shkuan të dyja të hapura, të dyja shkuan në tranzicion. Gjithsesi unë jam shumë i kënaqur me lojtarët e mi, më dhan maksimumin. Mendoj që ndoshta mund të merrim tonin diçka më tepër, nëse do ishin treguar më të kujdesshëm. Gjithsesi
barazimi ishte rezultati më i drejtë. Studio. Gente. Qela, përshëndetje. Urime për sakrificën edhe një herë, sigurisht që vazhdoni na çuditni për mirë, për shpirtin e garës, deri diku ne bashkë me Andi po thonim si nuk e shënuan golin më përpara, sepse pa mai shumë sulme nga të dyja krahat, por sigurisht që ju ishit rrezik konstant për skuadrën e Vllaznisë. Dhe do t'ju pyetja, do bëj një pyetje disi me batut, keni gjithë kohës që bëni eksperimente. Kur do përfundojnë këto? E një farë komplimenti, ja? Po kur do përfundojnë? Deri momentin që arbitra mos t'hapin më karton kush. Sot për shembull nuk na dhan karton kush. Ndeshën tjetër do fusim lojtarët që do kemi të disponushëm në vendet natyrale, në pozicionet natyrale. Shumë e thjeshtë. Biles Gjerathin ta përgëzoi arbitrimin e Nea sot. Është një arbitër për mendimin tim arbitri më i mirë në Shqipëri, bashkë me Eugene Gjaj. Të vjen qef, domethënë kur ke Enean arbitër, drejtues ndeshjes, qof nga mënyra si komunikon, qof nga mënyra si menaxhon ndeshjen. Unë sot nuk e kam fituar ndeshjen, ishte një finale për mua, edhe prap ja ku po them fjalët më të mira për arbitrin. Kështu që unë eksperimentet do i lënë në momentin që arbitra nuk do më japë më karton kuq, sepse ju e pat gjithë që Tirana bën golin, edhe provokon, na jep dhe kartona dhe na jep gjitha. Asnjë lojtar i Tiranës nuk u fut komision, asnjë lojtar i Tiranës nuk u dënua. Ne u dënuam të gjithë. Kodrën e kemi po të dënuar. Kështu që të shohim tash çfarë do bëhet këtë javë, kush na kthehet. Inshallah po na kthehen gjithë lojtarët që të paktën të trim dhe ne branologjikës punës edhe të lojës, që punojmë gjatë gjithë kohës, sepse sot ju e pat vet. Futëm çun të ri që për mendimin tim bëri ndeshje shumë të mirë. Por prapë edhe ai ishte jashtë pozicion natyral, pra Bejzade është lojtar mes fushor, qendre. Ne sot e futëm qendër mbrojtës. Ju dini shumë mirë që për një lojtar të shumë të ri, aq më tepër dhe pa eksperiencë, të futet për herë të parë në një rol jo të pozicion natyral, është shumë e vështirë. Gjithsesi, Gjerasin ta përgëzoi sepse ka bërë një ndeshje shumë të mirë. Ashtu si gjithë lojtarët e tjerë. Kështu që mirë, faleminderit që laturojmë suksese. Ju falenderit, ju e mirë pafshë. E me që po flisnim pikërisht për këto rastet, Andi, sa ndikoj dalja me të kuqe Jurit shtek Vllaznia sot për të mos e mbajtur dot avantajin edhe për të mos marrë dot tre pikët? Duke parë që skuadra Vllaznis vinte mbas asaj humbje 0-4 në shpinë e saj me Egnatjen, pa tjetër që futbolistët e shkodrës Vllaznis dhën maksimumin sot. Edhe me një lojtar më pak, ata sakrifikuan, treguan karakter, luftuan, i mbajtën pozicionit afërt, nuk humbën asnjëherë mendjen, domethënë që të kalojnë aventurë, por dhe kishin një mundësi shumë të mirë me Çobën që mund ta bënin ndeshën 3-1 dhe ta mbyllin në farë mënyre, por mendoj që Vllaznia sot bën një ndeshje të mirë, sepse ne e dim shumë mirë kur ti pson një humbje në shpinën tënde, një humbje historike, po themi, sepse skuadra Egnatjes për herë të parë fitojnë Shkodër. Shkodra kishte 20 vjet që nuk humbte në shpinën e saj me Dinamo, ka humbur 0-4. Pra, ana emocionale e futbollistëve kishte rënë, pjesa psikologjike. Por e gjetën veten dhe treguan që edhe skema ndryshuar mendoj që bëri mirë, sepse duke parë nga dyja krahat si Haka në një krah që shërbeu mjaft mirë për Kainën, por edhe në krahun tjetër Çoba bëri mjaft mirë në dyja fazat, realisht u fut tek pika penaltisë në shtyllën e parë. Tentoj, kërkoj, pra mendoj që Vllaznia bëri diçka ndryshe, diçka të mirë, kundër asaj që unë mendoja, do më thonë, me atë gjendje psikologjike jo të mirë që kalon dhe skuadra. Dhe me këtë psikologji duhet ta nisi për ndeshjen e të mërkurës, që të shikojmë një ndeshje të madhe, Vllaznia, Egnatia Vllaznia. Çfarë po thoje? Gjenti kishte përshtuar diçka? Jo, atë çka po thoshte Andi për punën e anës psikologjike që nuk është e lehtë, sepse të humbësh 14-0 sigurisht që ka një ndesë të madhe psikologjike, aq më tepër që nuk bëhem fjalë thjesht për vendin e humbur, për sa i përket vendeve që dalin në Europë nëpërmjet kampionatit, por gjithashtu është edhe në rrezik vendin e Europë, sepse përballë ka një kundërshtar, jo vetëm që janë poshtë 14-0, por gjithashtu një skuadër e fortë. Dash më tepër, duke qenë se gjendja e lojtarëve nuk është e mirë, mund edhe të sjellë dështimin total të gjithë projektit që i ka skuadra Vllaznisë. Për këtë arsye tash edhe ringritja bëhet më fort, pra duhet forcë karakteri që sot e treguan. Shkojmë edhe një herë tjetër për të fundit në Elbasan tek Evi, i cili është me portierin Sali në këtë moment.
Sali, në aspekt personal tjetër ndeshje e mirë, ishte një moment decisiv tek Çoba që mund të mbyllë të sfidën, ju i dhatë mundësi skuadrës që të mbetet ende në lojë, por sigurisht ndoshta i pak kënaqur që nuk dolet dot me fitore. Po sigurisht jam i kënaqur për pritjen që arrita të ndihmoj ekipin, por jemi tepër të mërzitur që të gjithë si kolektiv, si grup, që nuk arritëm të merrim dot fitoren, sepse ishim dhe një lojtar në epërsi. Duke sigur skuadra po e vuan dhe pakat e golin, sa po nisi pjesa e dytë, sikur shembi ato, çfarë mund t'ju ketë thënë trajneri në gjithë planin, në pushimin e pjesëve? Po, është e vërtet goli na goditi pak psikologjikisht, por u munduam që të kapnim veten, arritëm të bënim më shumë aksione, edhe arritëm të bënim një gol, megjithëse duhet kishim vazhduar të shënonim edhe një tjetër, por ishte e pamjaftueshme. Klevisa, nëse ka diçka nga studio? Andi. Përshëndetje Sali. Momenti... Kemi lojtarë që luajnë me skuadra vërtet të forta. Por që sot do t'jetë një përballje shumë e fortë. Jose Mourinho që rikthehet përsëri të luajë ndaj ish ekipit të tij të zemrës, e ka deklaruar gjithmonë. Po sigurisht që të dyja skuadrat luftojnë për një vend në Champions. Tashmë është ajo tabloja kryesore e kampionatit italian, jo thjesht luftojnë në Champions, por gjithashtu edhe për një vend në Champions vitin e ardhshëm. Sigurisht që Mourinho, unë e thash edhe përpara se të dilin ato pikët e Juventusit të famshëm që do rikthehen. Ai ishte i pari që kishte deklaruar shumë muaj më përpara. Por gjithsesi ai luan edhe më të kartën e Europa Ligës, që në moment Pioli in the Fire. Aba, është kënga e famshme që kënga e famshme stadiumi San Siro against, do të thotë të përmendim këto gjë, San Siro është sold out, do të thonë është gjithë biletat e shitura. U ka kampionat italian ka vite që ka rritje. Po vjen një vëmendje të jashtëzakonshme seri sa, sepse pesë skuadra në Kupën e Evropës, Inter, Milan, Juventus, Roma dhe Fiorentina. Edhe jo me buxhetet ekipeve elitare të Europës. Pra gjithë janë fokusuar tek Premier Liga, por Serie A është në ngjitje sipër. Patjetër që ne na bëhet qefi se u rritëm në Serie A dhe normalisht duam që familja jonë. Plus që edhe Tibo dhe Oversporti kanë të drejtën televizive në Serie A. Dhe shpesh jemi prezente edhe në stadiume. Megjithëse nuk e di arsyen e veshjes së Klevisës me blu sot, ai ishte me Lazio apo me Tiranën në darkë, këtë do ta zbulojmë. Për te i kësta i gjendit, ndalemi jam e Napolin, okay. Me kampionët e Serisa. Ka qënë një fest e jashtë dhe zakonshme, një piki mjaftoj skuadrës e Spalletit për të festuar, fest në stadiumin e Udinezes, fest në Diego Armando Maradona, pra qyteti ishte në flakat të ditë, kështu që ne do të shojmë edhe disa pamje nga festa e tifozëris, nga festa gjithashtu edhe futbolistëve në dhomat e zhveshje, sepse ka qenë me të vërtet spektakulare. Ishte, kishin 33 vite pritje dhe të shion ka i shumë ky titull kur vuan e dëshiron apo jo Andi. Ishte titulli i tyre i tretë, pra unë personalisht kam përveçse i kam djegur vazhdimisht mediat italiane, kam djegur Gazetë dello Sport, pa tjetër që as kërkush nuk mendonte që Spalletti do të ngrinte Serie A me kontingjentin që ajo kishte, duke parë që lojtar të ri në përbërje kishte, duke parë Juventusin, duke par Milanin, duke par Interin, duke par Roma, duke par Fiorentinën, për flite që Napoli do të kapë në Champions League në bërë. Napoli sot në krye, me Karashvelian që ka bërë, do më thonë, një fenomen i ri, i seri sa. Ozime, pa tjetër që një futbolist jashtë zakonshëm, që sot kërkohet mbi 100 milion euro që të Bayern Munich ka shprehur dëshirën që ta ketë në përbërje këtë futbolist jashtë zakonshëm. Duke parë që shiti dhe Lewandowski tek Barcelona, pra ish trajneri Bayernit nuk preferon dhe një nënd, tani e preferon dhe presidenti i Napolit ka treguar që nuk pyet. Shet gjithkënd, kushdo që ofron, nuk ka të pashitur. Pra e ka si biznes, pra është një skuadër që i ka surprizuar të gjitha, duke filluar nga të gjithë opinioni sportiv italian. Dhe me plot merit, me atë që ka treguar fushën e tij, ka dominuar kundrejt çdo kujt. Juve përmendët dy futbollist, Kvaratskhelia apo Osimhen, por padyshim që ne shqiptarëve na ka bërë krenar Amir Rahmani, futbollisti i tretë që fiton titullin në Serie A. Ne do të ndjekim një kronik të shkurtër që i përket pikërisht futbollistit dhe rikthehemi përsëri për të folur për këtë sukses të tij edhe për Napolin. Pa dyshim që ky është viti i kapitenit të përfaqësuese së Kosovës, Amir Rahmani, i cili me Napolin e tij po përjeton momentet më të bukura. Futbollisti i cili nisi hapat e parë të karrierës me Drenicën, do të kalonte më pas te Partizani si eksperjenca e tij e parë jashtë Kosovës,
Evropë në kampionatin ton spikati me një herë. Nuk mungoj gjithashtu urimi nga skuadra kryeqytetase për 29 vjeçarin. Historike, Amir Rahmani shpallet kampion në Serina me Napolin. Mbrojtësi që ka luajtur për 2 vitet e Partizani tashmë është pjesë e historisë duke dhënë kontributin e ti në fitimin e titullit të tretë të klubit napolitan. Urime, shkruan klubi Partizanit. Më pas do të vinte kalimi ti në Kroaci dhe më pas në Serina te Verona. Atje Rahmani luante bashkë me Marashkumbullën dhe në fakt vëmendjen më të madhe merrte ky fundit. Por kalimi te Napoli nxorri më në pa potencialin e madh të futbollistit Dardan. Shumë nuk besuan tek ai dhe ishin skeptik se zgjedhja ishte gabuar dhe se te një skuadër si Napoli ai në myrta i 6 lonjatët e brezit të art i kujtoni ato momente me kë i mbani komunikimet apo flisni shpesh? Po. I pari numri 1, lojtari më i talentuar që ka pasur futbollin shqiptar, edhe sot e ka emrin Ervin Skela. Ai ishte mbi neve, nga talenti, ishte dikush që absolutisht është lojtar fantastik që do doja ta kisha një Ervin Skel në agjensin tim e ta menaxhoja sot. Edhe ne të tjerët pastaj jemi bërë me punë, jemi bërë me diçka tjetër, po është imagjinoni jemi datë 76 në Vlora të gjithë lojt pjesë të ekipi kombëtar, në një moment kemi qenë 5 lojtar titullar. Mos harroni dhe Egli Taren se i ka rënë nga Vlora edhe ai, ta dini edhe këtë gjë. Edhe, kështu që më vjen keq që nuk ka arritur më flamurtari, po qyteti Vlorës nxjerri këta lloj lojtarësh siç kemi qenë ne. Edhe është për fat keq të shohë sot ku është ekipi flamurtari që është i duhet Superligës shqiptare një edhe një qyteti si Vlora. Edhe Strakosha. Edhe Strakosha thot Andri. Po, edhe Strakosha. Mirë, Aliaj, të falenderojmë shumë për këtë intervist dhe ne do dëshironim shumë që në Tibo Gol të kishim edhe Rahmanin. Është e pamundur, po ja them që tani Napoli ka një kontrat ekskluzive me lojtarët që të drejta televizive Image Rights janë pjesë e Napolit. Mësën duhet bëni një akord me Napolin, keni kontrat me ta që t'i lejon lojtarit një intervist ose diçka të tillë. Që okay, gjithsesi ne do të tentojmë deri. Nuk ju ndihmoj dot. Gjithsesi të presim Tiranë, Ardian. Ajo po, dëgjoj, un jam miku i Gazdemit, Partizani është klubi im edhe dua që Partizani ta shoh kampion, kështu që do vi patjetër takoj Gazin, do vi të shoh dhe ndonjë ndeshje, kështu që kur jam atje me kënaqësi të presim derbi, edhe... të presim derbi. Nuk e di akoma, nuk e di akoma. Mbase. Gjithsesi ftesën e ke. Shiko, Andi, se mos haro se kam edhe familjen fëmijët, po më thot nusja, Adrian, të kanë arruar fëmijët. Për moment jam në Itali, jam në Venecia, tani shkoj për Paris, jam për Bruxelles, edhe pasa këthejmë në Zagreb, javën tjetër. Gjithë se si e bugur, është e bugur. Po. Falenderit juve. Falenderit. Suksese. Falenderit dhe juve, miru pafshim. Ju përshëndesim. Dhe për të mbyllur gjithë diskutimet me Napolin e mbyllim bukur me këngën e tyre, kështu që e ndjekim pak. 33 anë e tropi pot qërë rimastë nga në stavot nëm që stani forte noi sto scudetto do nostro si me numero uno si me campione fra te tutte napulitane come a me si me campione si Me këtë këngë shumë të bukur tani rikthehemi dhe flasim për kampionatin shqiptar dhe menjëherë do të shkojmë në Niko Dovana te Gentiana Linani dhe na tregon pak për sfidën që presim mes Teutës dhe Tiranës.
Po, përshëndetje Klevisa, përshëndetje edhe të ftuarve në studio. Një ndeshje shumë shumë e rëndësishme kjo mes Teutës dhe Tiranës. Në opinionin sportiv shqiptar, të gjithë thonë se është një pengesë shumë e vështirë për Bardhë Blut në pritje të derbit të kryeqytetit me Partizanin, sepse tani lufta në distancë që Tirana ka është me Partizanin dhe në këtë sezon do të luajnë paralelisht me njëra tjetër në orën 18, ndërkohë që Partizani do të presë skuadrën e Kuksit. Është një ndeshje e rëndësishme dhe ndoshta e paparashikueshme për faktin se në tre fazat e para i ka prodhuar të trija rezultatet. Njëherë ka fituar Tirana, njëherë ka fituar Teuta dhe një ndeshje tjetër ka përfunduar në barazim. I freskët është kujtimi i humbjes 3-0 që Teuta mori në Kupën e Shqipërisë në gjysmëfinale. Tirana arriti të fitonte dhe ndoshta kjo humbje mund të ketë ngasmuar disi krenarinë dhe mund të shërbejë për të motivuar dursakët që të tentojnë një lloj hakmarrje ndaj Tiranës. Luajnë dy skuadra që kanë objektiva të ndryshme, Tirana për titullin kampion, Teuta që kërkon t'i largojë së ftohtë dhe të synojë që të shoh vetëm nga kreu i klasifikimit. Pas meje të dyja skuadrat kanë dalë në nxemje tashmë me përgatitësit atletik dhe me zëvendës trajnerët, ndërkohë që pak më vonë do t'i them informacionet zyrtare, por po ju shuaj disa dilema për momentin. Kristala Baza është titullar, edhe pse kishte dilema nëse ai do të luante apo jo, ndërkohë që Lushka është ai që ka përfunduar në stol, luan Deliu dhe Hilja bashkë me të. Ndërsa sa i përket Teutës, një ndryshim, ndoshta 2-3 ndryshime nga trajneri Martini, sepse ka vendosur të luajë pa një sulmues kryesor, por luan me dy nënshafals me Kallakun dhe Lorenzo Vilën përpara me Çyrbjen, që ndoshta do t'i diskutojmë pas pak këto detajet formacionit. Ok, Kenti, faleminderit, do t'i jemi më vonë dhe do të rikthemi përsëri në kryeqytet, shkojmë tek arena e Demave, sepse Eldon do të na flas pak për sfidën mes Partizanit dhe Kuksit. Përshëndetje Klevisa, përshëndetje ftuarve në studio. Një ndeshje shumë e rëndësishme kjo midis Partizanit dhe Kuksit sot, me dyja skuadrat që kërkojnë 3 pikët për arsye të ndryshme, me Partizanin që kërkon të ngushtojë diferencën me Tiranën kryesuese, e cila luan paralelisht me Teutën dhe të Kuqit do të shpresojnë tek një hap falci i Tiranës. Nga ana tjetër, Kuksi kërkon një 3 pikësh për të shkelmuar dhe krizën që ka kapluar skuadrën dhe për të munduar për të dalë nga zona e ftohtë. Një atmosferë vërtet e ngrohtë këtu në arenën e Demave, ka filluar edhe afrimi i tifozëve të parë, jo vetëm i atyre të Partizanit, por gjithashtu edhe tifozëve të Kuksit, me një sfidë të tillë kaq të fortë që bëhet akoma e bukur me prezencën e tifozëve. Sa i përket përballjeve direkte të këtij sezoni, janë 2 fitore për skuadrën e Partizanit dhe 1 fitore për skuadrën e Kuksit, me statistikat që padyshim premtojnë një ndeshje vërtet të fortë dhe vërtet interesante sot. Pas pak do t'ju njoftoj edhe formacionet zyrtare të dyja skuadrave. Okej, Eldo, faleminderit. Fillimisht do të ndjekim pra një kronik të shkurtër për këtë ndeshje dhe do të rikthehemi pastaj për të marrë edhe formacionet. Të gabosh në këtë pikë të sezonit për shumë skuadra në Europë mund të mos jetë problematike, por në A-biznet superiore kjo gjë nuk lejohet. Kur në luftë janë të gjitha, nga titulli kampion tek Europa e mbietesa, çdo hap falc mund të sjellë pasoja fatale. Rrjedhimisht edhe për Partizanin dhe Kuksin që në javën e 32-të përplasin brirët me njëri tjetrin në një ndeshje që askush nuk duhet të gabojë. Dhe pse objektivat në këtë moment janë të ndryshëm, synimi për të dalë me pikë të plota është i njëjtë. Partizani vjen nga një moment i mirë pasi në dy ndeshjet e fundit ka siguruar 2 fitore. Kuksi është pengesa e radhës para derbit për Demat, që kërkojnë të mbajnë të paktën këtë diferencë pikësh deri në përballjen me Tiranën, ose të shpresojnë që Bardhë Blut të bëjë një hap fals për të pasur në dorën e tyre fatin e kampionatit. Në kampin e Kuq, atmosfera është e mirë, sidomos në fazën ofensive, ku në 4 nga 5 ndeshjet e fundit skuadra e Koleles ka shënuar të paktën 2 gola. Një tjetër fakt që e ngroh trajnerin italian është se në kohët e fundit ka gjetur versionin më të mirë të Victor da Silvës. 3 gola radhazi në 3 ndeshje kanë bërë që Partizani të kërcejë edhe sambën braziliane, me sulmuesin që po tregohet gjithnjë më shumë vendimtar. Megjithatë, në arenën e Demave, Partizani ndon se ka të gjithë fokusin te sfida me Kuksin, e mban një sy edhe nga derbi. Të paktën 4 lojtarë duhet të tregojnë të kujdesshëm dhe të mos ndeshkohen me karton, sepse rrezikojnë të mungojnë ndaj Tiranës. Teddy Cara, Atanas Koski, Arinaldo Rapaj dhe Valentino Murataj janë në kuotën e 3 kartonëve, dhe në rast se ndeshkohen mund të humbasin sfidën që ndoshta vendos fatet e të gjithë sezonit. Në 3 ndeshjet e para të zhvilluara kok më kok në këtë edicion, Partizani ka arritur të fitojë 2, ndërsa Kuksi një përballje. Por është pikërisht sfida e fundit, ajo ku djemtë e Hallaçit kanë triumfuar ndaj Demave dhe ky kujtim do të shërbejë për një motivim ekstra në mënyrë që të dalë nga gjendja ku ndodhet. 6 ndeshje radhazi pa ndjer shijen e fitores në kampionat janë shumë për veri lindorët, që ndaj Partizani do të provojnë gjithçka për 3 pikët. Edhe pse koeficienti i vështirësisë është i lartë, me Hallaçin në krye, Kuksi ka treguar se di të bëjë mjaft mirë.
trajneri Veri Lindor kërkon të ndalë me pikë të plota nga kjo përballje dhe të shërbejë skuadrës për të kaluar ngërçin psikologjik që e ka zhytur në vendin e 8, aty ku qëndrimin e elit nuk është i sigurt. Prandaj Kuksi vjen në Tiranë jo vetëm për 3 pikët, por kërkon të shpëtojë sezonin dhe sigurisht të kurojë plagët e krijuara së fundmi. Për këtë arsye, fjala e përdorur shpesh në këtë moment, se çdo ndeshje është një finale, si për Kuksin ashtu edhe për Partizanin, merr një peshë më shumë. Dhe në këto momente edhe Eldo na tregon formacionet zyrtare. Përshëndetje edhe një herë tjetër Klevisa ka marritur sigurisht edhe formacionin zyrtar të dy skuadrave, po vjoj me Partizanin në fillim, në por do të jetë Rexhepi, mbrojtja përbër nga 3 lojtar, Preka, Telushi dhe Menish, në mesfush do të jenë 5 lojtar, Hadroj, Murata, Imatondo, Rapaj dhe Atanaskoski dhe Mbadhe da Silva që mbyllin formacionin e Partizanit në sulm. Sa i përket Kuksit shkon në një rreshtim 4-4-2 sot skuadra e Allaçit, në por do të jetë Alimi, në qendër të mbrojtjes Ebert dhe Bytyçi, Lamçe dhe Ndreca dy lojtarët vendosur në krahat e mbrojtjes, Abdu, Momo, Delimedaç dhe Gjelbrim Taipi, do të jenë lojtarët që do të përbëjnë edhe katërshin në mesfushës me Rashidin dhe Barbozun që do të kryesojnë fazën ofensive sot për skuadrën. Derit, a nisim nga formacioni Partizanit. Mungesa e vetme është sot për trajnerin Kolela. Këtë gjë trajneri Kolela ka menduar që ta improvizoj me, ose më saktë ta mbuloj me treshin e mbrojtit duke rreshtuar 3. Por, me Nik nuk është se zëvëndëson kokë për kokë sot, sepse kemi parë shpesh që Atanaskovsi është vendosur në treshin dhe kemi pasur Bugjelajn në 500 metra të fushës. Sot është menduar diçka tjetër, ndoshta edhe për shkak sepse skuadra kuksiane, pra në varësi të kundërshtarit, duke u përshtatur të dy sulmuesve që janë mjaft fort me kokë, pra në luftën e ajër, si Barbosa, po ashtu edhe Rashidi, dhe sigurisht që Menish e ka fizikun për të bërë ballë këtyre sulmuesve, ndryshe nga që mund të ishte Atanaskovski apo rastin tjetër Bugjele. Sigurisht që trajneri Kolela e kemi parë shpesh që të luajmë me 3, pra është një trajner që ndron shpesh pozicion e skuadrës së tij në fushën e lojës, por baza është aty. Kemi edhe një konfigurim mjaft të mirë të mbas me Dasilën, të cilët po ndeshin mbas ndeshje, po e njohin më mirë njëri tjetrin dhe kombinimet e tyre kanë bërë shpesh që skuadra e Partizanit të marrë pikë shumë të vëra. Sa i përket formacionit të Kuksit, Andi nuk ka shumë ndryshime, i ka të... Shqiprim Taipi nuk e fillon nga fillimi dhe trajneri Allaçi preferon Momo Delimedaç në qendër mes të fushës. Gjelbrim Taipi ka kaluar i majt, por janë të katërt mesfushorët dhe mesfushorët qendror. Dhe ai me këtë lëvizje don që të ketë të kapë mes të fushës dhe të ketë pasime të dendura. Pa tjetër që Barbosa është një futbolist shtatë lartë, gjithashtu edhe Rashidi një futbolist me shumë kualitet, normalisht i ka shtuar Superligës Shqiptare më shumë kualitet këy kryetar. Po deri më tani, nga minuta e parë shihnim ose Rashidin ose Barbosën. Rashidi ishte ai që ishte marrë vendin e titullarit, po me sa duket Allaçi ka preferuar t'i shohë të dy sot. Faktikisht nëse Allaçi do luajë me 4-4-2, është një skem 4-4-2 flat. Është një skem që është aq e bukur por aq e vështirë. Normalisht dy lojtarë të kraut si Gjelbrim Taipi, por edhe Abdu në kraun tjetër, duhet të jenë nga gjendja fizike, duhet të jenë të jashtëzakonshëm, sepse do vinë të mbyllen deri në linjat e fundit, gjithashtu do mbyllen qendër, do shkojnë të kapin shtyllën e dytë në fazën sulmuese, pra është një skem që nëse ke lojtarë të duhur, është një nga skemat më të mira, sepse normalisht nga kjo skem filloi nuk dua që të futem se si nisi mbrojtja me linjën e drejtë, Arrigo Sacchi në atë kohë që filloi me Milanin e famshëm. Normalisht mendoj që skuadra e Kuksit ka potencial që të bëjë mirë në ndeshjen e sotme. Gjithashtu për sa i përket skuadrës Partizani nuk mund të rri dot pa e përmendur. Që jedhim një sy edhe një herë tjetër formacionet. Shikoj në stolin rezervave të Edi Carën që vazhdimisht është shpërë zakonë. Jemi mësuar tashmë që ti shohim. Me hope, shpresoj shumë që ky lojtar më i mirë muaj dhjetor i shpallur nga Oversport të shfaqë të gjithë talentin dhe potencialin e tij, por nuk ka arritur, ka pasur hope, gjithashtu shikoj Hotin, stonë e rezervë, Valentino Murataj, është në formacion, që është Murat tjetër, më falë. Maget e kemi parë shpeshherë si mesëshorë qëndrorë, si sulmues, e kemi parë si mesëshorë krau në 3-5-2-shin,
Pra Bugjela gjithashtu, pra Partizani ka kontingent, patjetër, ka skuadër, mendoj që ka një stol titularësh. Patjetër, ka skuadër shumë mirë, mendoj që në ndeshjen e sotme duhet ta kaloj, sepse në të kundërtën skuadra Partizanit duhet të një herë për gjithmonë duhet që të japi fund objektivit saj madhor, por mendoj që do të bëj mirë dhe anasi do të thash për skuadrën e Ramana Llaçit që gjendet vendin e 8 në zonë play-out-it, por janë edhe 5 javë, patjetër që skuadra e Kuksit ka gjithë mundësi që të largohet. Do të shikojmë një ndeshje të fortë ku skuadra e Partizanit do të jetë fort në qendër të mesit të fushës, ndërsa skuadra e Kuksit mendoj që nga krahu do të tentojë që të kapë befasi Partizan. Ndërkohë që po shihnim Ban dhe Da Silva, Da Silva ka kapur një formë mjaft të mirë duke marrë përdorë skuadrën e Partizanit Genti, teksa ka realizuar 3 gola në 3 ndeshjet e fundit dhe është treguar shumë vendimtar për skuadrën e tij. Është vërtet që Da Silva për vetë faktin që është brazilian, pra ka një lloj lëshmërie në mënyrën e tij të luajturit, sikur që duket sikur luan pa pozicione fikse në fushën lojës që luan pa detyra, por ndërkohë kjo është edhe një taktik apo një lëshmëri që trajneri me të drejtë ja lejon një lojtari të tillë me të tilla cilësi, sepse në çdo moment është rrezik konstant, qoftë duke shënuar, qoftë duke asistuar, edhe aq më tepër, ajo që ka vërtet më ka bërë përshtypje është që e vërtet që treshja mes fushës pra është poshtë i skuadrës së Partizanit, Matondo, Rapaj edhe Murataj. Por lidhja që ka pasur Da Silva me Mban, sigurisht që për kohën e shkurtër që kanë pasur në dispozicion, është një kimi shumë e mirë, ka funksionuar dhe siç e thash më parë ka prodhuar shumë për këtë Partizan dhe është një farë sigurie dhe me të drejtë është forma tyre mirë, shpjegon edhe arsyen pse Hoti dhe Cara. Dhe statistikat po tregojnë që Partizani di edhe të shënoi sepse në 10 ndeshjet e fundit ka realizuar 19 gola, ajsa në fakt ka bërë edhe skuadra e Gnatias. Por të hedhim një sy pak kalendarit pra ndeshjet, se çfarë presin Partizani deri në fund të Abiznet Superiores. Pra ka sot Kuksin, më pas është derbi pa dyshim i kryeqytetit me Tiranën, më pas prap një supersfidë siç është ajo me Vllaznisë për të vjuar me Kastriotin dhe me Teutën. Shohim pak edhe Kuksin se si e ka kalendarin deri në përfundim. Pra Kuksi do të luajë ndaj Laçit, më pas me Bylisin, Erzenin dhe Egnatian. Kështu që edhe skuadra verilindore nuk do e ketë as pak të lehtë. Por me që po vlisnim për Partizanin, Andi duhet të bëjë shumë kujdes, sepse disa nga lojtarët kanë kartona dhe sigurisht nëse marrin edhe një të tretë, do humnin derbin. Kështu që duhet të ketë vërtet skuadra e Partizanit. Ja, 4 futbolistë më konkretisht, pra Murataj, Atanaskovski, Rapaj dhe Tedi Cara. Pa tjetër që çdo futbolist është i rëndësishëm të jetë në dispozicion trajnerit. Normalisht kur trajneri ka të gjithë në dispozicion, ka një gjë më e bukur i trajnerit është kur ka dhimbje koke se çfarë do të fusë, pra të kemi sa më shumë zgjedhje. Dhe mungesa e ndonjë lojtari për shkak kartonash do ta penalizonte në një farë mënyre. Por Partizani ka treguar që ka dhe një skuadër të dytë, ato e pam në ndeshjen e kupës me kundra Vllaznisë, që pothuajse e gjithë skuadra e dytë luajti dhe luajti shumë mirë, gati u kualifikua për turin tjetër. Dhe mendoj që Partizani ka përbërje dhe ka kontingent mjaft mirë futbollistësh, jo më kot ndodhet në vendin e dytë në tabelën klasifikimi. Dhe edhe Tirana gjithashtu duhet të ketë kujdes sot, sepse më vonë do të shohim pak edhe futbollistët që rrezikojnë, flasin pikërisht për sfidën mes Bardhe Bluve dhe Teutës, ndjekim një kronikë dhe rikthehemi. Teuta është pengesa e Tiranës përpara derbit. Bardhe Blut janë ekipi më në formë i momentit dhe forcën do ta matin në transfertën delikate të Nikodovanës. Përballë një Teute të etur për pikë dhe të rikthyer në 3 ndeshjet e fundit me 2 barazime dhe një fitore, Tirana e shehit kërkon të ruajë distancën me Partizanin. Është një sfidë e hapur dhe ku në lojë janë të trija rezultatet, për faktin se në 3 duelet e fazave të para kanë prodhuar një fitore për Tiranën, një për Teutën dhe një barazim. Tirana shkon në Durrës pas fitores së gjysmëfinales së parë të kupës kundër Durrësakëve dhe e motivuar për të mos ndalur hapin deri në derbi minimalisht. Ka një aspekt ku skuadra e shehit duhet të bëjë kujdes dhe kjo lidhet me kartonët. 4 lojtarë, Hila, Haxhiu, Gjumsi dhe Hasani, rrezikojnë pezullimin për derbi në rast të një kartoni të verdh. Lajmi i mirë është fakti që edhe kur nuk shënon Hasani, i përzgjedhur si lojtari më i mirë i Oversport për muajin prill, skuadra i ka zgjidhur situatat me Abazajn, Hilën dhe të tjerë. Teuta nga ana tjetër vjen e karikuar dhe për hakmarrje pas humbjes në kupë, me sinjale pozitive në ndeshjet e fundit. Lajmi më pozitiv është që nuk kanë pësuar gol dhe mbrojtja ka bërë mirë në dy sfida,
dhe tani trajneri Martini kërkon një sforcë të fundit për t'u larguar nga zona e ftohtë dhe për të parë vetëm nga pjesa e sipërme e klasifikimit. Dhe shkojmë në Niko Dovana, mësojmë informacionet zyrtare. Sa kemi informacionet zyrtare, Teuta që do të luaj me 3-5-1-1 në këtë ndeshje, me Panu Qirkun, por Qaqi, Goxha dhe Jasgjin në mbrojtje, ndërkohë që Marku nga Djafta, Kuro nga Majta, Treshja e mesfushës do të përbëhet nga Qyrbja, Beqa dhe Emiliano Vila. Karabeci ka qenë ai që ka bërë një lloj stërvitje të diferencuar bashkë me Grudën përpara fillimit të kësaj sfide, jo me pjesën tjetër, ndërkohë që përpara do të luaj Kallaku në mbështetje të Lorenzo Viles, ajo që thash pak më parë, nuk ka një sulmues 9 të mirëfillt në këtë ndeshje, trajneri Edi Martini për zgjedhjet të tij. Sa i përket Tiranës, do të debutojë ditën e sotme në kampionat, në këtë sezon Ilion Lika për 10 ditë do të mbushë 43 vjeç, do të bëhet kështu një nga lojtarët më të vjetër që luan në kampionatin shqiptar dhe interesant është fakti që përpara një viti thuajse bënte luante ndeshjen e fundit në kampionat kundër Kuksit në një sfidë që Tirana atëherë ishte mbyllur llogari dhe u humbi rezultati 3-2. Përpara tij Toshevski që sot feston ditëlindjen, Ajdovski, Beraçe dhe Përgjoni në mbrojtje, Hila, Aleksi dhe Liun mesfush, ndërkohë që Hasani, Abazaj dhe Haxhiu janë ata që do të formojnë treshen e sulmit. Eldorian Hamiti do të jetë gjyqtari kryesor i kësaj sfide. Okej, Genti, faleminderit. E nisim pikërisht nga formacioni i Tiranës, Genti. Tani e shojmë që Abazaj pra luan nga minuta e parë. Nuk kemi Lushkjan, ndërkohë që Lika është pa dyshim ndryshimi vetëm sepse Bekaj mungon për shkak të plotësimit të kartonëve, po. Bekaj na tha edhe në kaluar që kishte plot dy faza, pra që nuk që nuk e merrte kartonin e katërt të verdh dhe sigurisht që Lika është një lojtar shumë me përvojë në kampionatin shqiptar. Nuk është hera e parë që në momente Bekaj këtë tani që mendoj për të mos munguar në derbi. Jo, nuk besoj sepse nuk është hera e parë që Bekaj del nga porta për të festuar. Dhe sigurisht që Lika nuk është hera e parë që i kërkohet kontributi i tij në ndeshje dhe në momente të vështira sepse i atill është dhe ky moment. Kështu që ai është i përgatitur dhe ka eksperiencën e duar për ta ndihmuar ekipin dhe për të hedhur një hap të sigurt dhe për të qenë më të qetë në ndeshjen e derbi. Sigurisht që kemi një konsolidim të qendrës së mbrojtës. Qoftë Beraçi, qoftë Najdoksi kanë bërë ndeshje mjaft të mira, kanë pasur rritje performancë mjaft të mirë, madje kanë ndihmuar edhe skuadrën, qoftë duke shënuar gola, por gjithashtu edhe duke mbajtur portën të paprekur. Përgjoni tashmë është i konfirmuar në krahun e majt. Toshevski për arsye sepse edhe Haxhiu po bën mjaft mirë në si winger i majt, por gjithashtu edhe Toshevski pasi kaloi problemet fizike, sigurisht që forma e tij ka qenë në rritje. Nuk e di, ndoshta Lushkja mund të jetë një zgjidhje taktike që trajneri mund të ketë menduar. Sigurisht për këtë duhet marrë më tepër informacion, por ndoshta kjo imponuar edhe nga forma e mirë Ardit Hiles, i cili sot do jetë ai i cili do mbështesi Abazaj në majën e sulmit, Abazaj i cili është ruajtur për këtë ndeshje, sepse edhe ndeshje me Kastrioti vetëm në momentet e fundit u kërkua angazhimi i tij dhe sigurisht që ka një vlerësi maksimal për këtë ndeshje sot, sepse jo vetëm që është përpara derbit, dhe e dimi aftë mirë se si ndodhi ndeshjen e kaluar, e cila ishte mbas derbit dhe pra pati një ecuri negative, por gjithashtu është e rëndësishme rezultati pozitiv që skuadra të jetë e qetë në derbi dhe të kaloj presionin tek kundërshtari. Ndërkohë që po shohim edhe pamjet e drejtë për drejta që na vijnë nga Niko Dovana, ku si Bardhe Blut edhe Dursakët po bëjnë nxehmjen edhe përgatitjet e fundit për të nisur këtë sfidë që vlen 3 pikë Tirana për të shkuar në derbi e qetë për të krijuar distancën e nga ana tjetër Teuta për të mos rrezikuar për të dalë nga zona e ftohtë. I hedhim pak një sy edhe formacionit të skuadrës Dursake, Andi, Kallaku sot që do të mbështesë Vilën. Dhe këtë mënyrën taktike të trajnerit. Mungesën e Grudës, Vila do të bëjë sulmuesin. Normalisht që kjo ndeshje nuk do të ngjajë sa ndeshjes parë të kupës, pa tjetër, sepse Teuta tani besoj që trajneri Martini e ka stërvitur skuadrën dhe e ka përgatitur që ta çojë drejt suksesit, pa tjetër që do të jetojë fuqishëm, duke parë që skuadra e Teutës e ka mundur Tiranën dy herë në këtë kampionat. Normalisht është një pengesë shumë e vështirë për skuadrën e Tiranës që do tentojë të mbrojë titullin kampion.
Duke parë formacionet me 3-5-1-1, 3-5-2 mund të themi, e kemi parë shpesh trajnerin Martini ta përdori skuadrën e Teutës dhe ta vendosin fushën e lojës. Normalisht mesi i fushës sot shikoi shikoi Çyrben nga minuta e parë. Çyrbja është një futbollist që luan si një mesfushor, si një sulmues krahut djath dhe shikojm qendër mesi të fushës. Patjetër që ky futbollist ka eksperiencë dhe mund ta bëjë fare mirë këtë pozicion. Por mendoj që trajneri Martini mund ndryshoj me kalimin e minutave dhe me rezultatin, varësi të rezultatit se si mund të jetë, mund të veproj dhe me futbolistët që i ka brënda, sepse Emiliano Villa mund të bëj dy pozicione, ose tre pozicione, si që këtë park të vit. Kalaku gjithashtu, Lorenzo Villa mund të luaj dhe si sulmues krah, mund të luaj dhe si një numër 10, por dhe si sulmues kryesor. Pra, kam përbërën e saj brënda 11 titullar. Ndërsa në sonin rezerve un shikoj Kotobellin që ka qenë një titullar fiks i skuadrës Teutës, ndërsa sot e shikoj në sonin rezerve Ginollari ka luajtur në vazhdimsi, por sot shikoj Kuros, ndoshta ka preferuar trajneri Martini që të mbrohet mirë sepse Kuros dihet që është një mbrojtës, ndërsa Ginollari është mund ta ka më shumë tipare sulmuese. Është një futbollist që shkon deri linjat e fundit, krosson. Pra mendoj që do të shikojmë një ndeshje shumë të fortë, shumë të luftuar deri në minutat e fundit. E nëse do të marri me curinë e të dyja skuadrave Genti, pra Tirana nga Teuta tek Teuta, ka marrë vetëm një humbje gjatë kësaj curie, por ndryshe ka ndodhur me skuadrën Dursake që ka arritur në fakt vetëm një triumf. Është vërtet, skuadra e Teutës pati atë rënjen e saj në kurbën e rezultateve. Kjo për shumë arsye, por ndërmjet kryesore sigurisht ngarkesat fizike kanë bërë që kjo skuadër të vuajë shumë edhe dëmtime. Edhe sot arsye Kotobellit e lënjës në stol, jo vetëm kapiteni i saj, por gjithashtu një ndër lojtarët më të rëndësishëm është për shkak dëmtimi, po ashtu gruda e pamë që në rrogozhin u futa dhe u nxor përsëri për shkak të shqetësimeve që kishte, kështu që rëndësia që ka Karabeti dhe mungesa e tij pa diskutime bën trajnerin Martini me dhimbje koke dhe sigurisht ngjeshja e ndeshjes që skuadra e Teutës ka pasur ka ndikuar negativisht tek kjo ecuri dhe sigurisht që sot do luaj për gjithçka. Sepse jo vetëm që i duhet rezultati pozitiv, por gjithashtu edhe për t'i dhënë një stimul, për t'i rikthyer përsëri pozitivitetin në grup, sepse për ishte vërtet në ato fillime vërtet që na surprizoi për mirë. E ndërkohë ne thashë edhe më herët që nuk janë vetëm lojtarët e Partizanit që rrezikojnë, po janë edhe tre futbollistë të Tiranës që kanë marrë tre karton të verdhë dhe rrezikojnë të katërtin. Po janë katër dhe tek Tirana. Haxhiu, Hilaj, Gjumsi dhe Hasani. Pra janë këta katër lojtarë që përsëri edhe këta duhet të tregojnë shumë të kujdesshëm sot se askush nuk do dëshironte që të humbte derbin e kryeqytetit. I hedhin pak një sy kalendarit të Bardhebluve, çfarë pret Tiranën në katër javët e mbetura përveç sot, luan me Partizanin derbin, pra pastaj me Laçin, me Bylisin dhe në fund e mbyll me Erzenin. Ndërkohë që shohim pak edhe Teutën, sa të vështirë do e ketë rrugëtimin e saj, luan me Vllaznien, pastaj me Kastriotin, Egnatian dhe Partizani do të ketë një kalendar shohim përballje shumë të forta për skuadrën Dursake, por synimi si nga Teuta, si nga Tirana është që njëherë të marrin 3 pikët sot. E mbyllim, ashtu si që kemi folur sot, për me Serina, sepse starton tani sfida me Romës dhe Interit, ja i shohim edhe futbolistët verde kuj që janë duke u bërgati në dhomat e zhveshjes, do tjetë sot përbalje shumë e bukur, Andi, apo jo? Normalisht, në bas dy orësh në emision, pa tjetër që ishte, është kemi thyrë rekordin e Ledio Panos dhe Bledi Shkëmbi. Pritë, se kemi mbaruar akoma. Jo, nuk kemi mbaruar. E të mendosh që kemi shumë për të folur edhe për kupën e mbretit, të? Nëse në shikon rekordin të thyem, dhe për këtë jemi shumë krenar. Normalisht, për sa i përket pyetjes tuaj, është ndeshja, një ndeshje kryesore e Serisa. Normalisht Roma është një skuadër shumë simpatike, një skuadër që fitoi Conference League-n, fitoi një titull europian mbas shumë kohësh këtu në Tiranë. Normalisht unë isha i pranishëm në stadium me djalin tim, siç po shikoj këtë djalin e vogël këtu. Isha dhe normalisht djali im u bë tifoz me Romën atë ditë. Se po të fitonte Feyenoordin, ndoshta do bësh me Feyenoordin dhe të merrni rrugën. Të vjen keq tani që nuk është tifoz i Interit. Po shumë trofe do fitosh me Feyenoordin. Po Italinë kemi afër dhe mund të shkoj më kollaj. Normalisht un jam siç e kam shprehur, jam simpatizant i skuadrës së Interit, por normalisht un nuk jam një tifoz i çmendur, por un bëj tifoz brenda ndeshjes dhe mendoj që Interi ka përparësi
duke parë që është kam psikologji të jashtëzakonshme duke parë që është gjysmëfinale e Champions League-s, mm-hmm. por mendoj që do të luftoj fuqishëm edhe sot nëse mm-hmm. sezoni i ardhshëm don që të ketë një bilet për Champions League. Po do të shohim se çfarë do të ndodhi, se do të flasim Andi dhe Genti pikërisht për këtë sfidë, po pa harruar edhe kupën e mbretit, sepse sot është finalja e madhe mes Realit e Madridit dhe Osasunës, por përqëndrohemi fillimisht te kampionati shqiptar. Partizani Kuksi dhe Teuta Tirana, dhe rikthehemi si gjithmonë në përfundim të 45 minutave të para në Tipo Gol për të na analizuar gjithçka që ndodh. Përshëndes, ndjekës Sofër Sport dhe Tivo me këto pamje të drejtë për drejtë nga Arena e Demave. Juroj mirë se ardhën në këtë sfidë dhe blefshën për javën e 32 a bisedë superiore. Partizani që pretën është pi sot Kuksi në një atmosferë vërdet tjarë zakonqë, një atmosferë vërdet festive, e dej për një ndeshje tilë të kësaj rëndësie të këti kalibri. Nisë kështu sfida me topin e parë që këtë muar nga qëndra pikërisht nga Veri Lindorët. Krosimi! Vërtet rrezikshëm Da Silva! Çfarë ka humbur? Çfarë mundësie për Partizanin? Shumë pranë kuadratit, nuk arriti dot që të përfitonte për dërguar topin në rrjet. Mundësia më e mirë e këtyre minutave. Taipi, shikojmë topi gjatë, Barboza lufton, ka një pretendim për një top prekur me dorë dhe do të jetë 11 metrësh. Do tjetë 11 meter shi takon skuadrës Kuksi. Një dalje vërtet sporadike, ishte Partizani që kishte bërë më mirë në këto minuta. Me këtë penalti tashmë që vjen si një rufen e qiell të hapur me Veri Lindorë që kanë një mundësi ideale për të kaluar në avantazh. Gjelbrim Taipi për balë, bekim dhe qepit, Taipi! Realizon Gjelbrim Taipi, kalon për para Kuksi. Minuta e 9 janë Veri Lindorë, cilët rinë të kalojnë për para. Një penalti që është frytëzohet mjaft mirë nga kapiteni Gjelbrim Taipi. Dreca! Ka shkuar jashtë. Vërtet e rrezikshme kjo goditje. Është trier më pas Gjelbrim Taipi me lojën që vijon. Në një faull që ka kaktuar në sulm. Dhe kjo moment, in fakt, lujere. Do tjetë penalti. Da Silva! Me shumë klasë, qetësisht, arrin të dërgoj topin në rrjet. Barazon Partizani. E 25 minut. 1-1. Dy golat që vinë nga pika e barë, ishte Kuksi që kalon dhe i parë në avantaj. Në Gjelbrim Taipi. Në të 9 minut dhe Partizani që përgjigjet në të 25-ën me Viktor Da Silva. Murata i vazhdo dhe këto mizotri, Murata i pasimi, Da Silva! Pretalimi dhe në fund do ditja Tanas Koski! Diska është regullt, Partizani që merë avantajin. Kanë arritur të përmbysin shumë shpejt atë avantaj të kryuar fillimisht nga skuadra e Kuksit. Ishte Da Silva që realizon dhe i parë në 25-ën, gjithashtu dhe goli i Atanas Koskit vetëm 3 minuta më vonë, duke çuar rezultatin në 2-1. Goli i parë për Atanas Koskit. Atmosferë vërtet e jashtëzakonshme, spektakël jo vetëm fushën e blerë, por gjithashtu dhe në tribuna me tifozët që kanë mbushur shkallën e stadiumit sot, që janë një lajm vërtet pozitiv. Rashiti, qendror e goditja, Bekim Rezebi që e kontrollon. Shikojmë edhe këtë ndërhyrje. Da Silva rrjet e jashtme, tritëron në portën e Kuksianëve. Edhe 5 minuta të mbetura nga përfundimi i kësaj pjese të parë, skuadrat që vazhdojnë të luajnë
me të njëjtin ritëm, me të njëjtat energji, një lloj sigurt ishim në minutat e para të kësaj sfide. Rapaj. Da Silva prend ground tjetër, Lamçe, jo dha që sigurt Atanas Koski. Çfarë mundësi shpërdoron Partizani tashmë? Shpërdoron Atanas Koski. Një mundësi që Tirana do të kërkoj pa tjetër që të kaloj pengesën Teuta dhe të shkoj me diferencë pikësh në derbi kundër Partizanit, por është e vetëdijshme që përpara ka një skuadër të etur për pikë dhe që mendon për hallet e saj për t'u larguar nga zona e ftohtë e renditjes dhe përpara vetëm nga kreu. Ju përshëndes të gjithëve miqtë e Oversportet platformës Tibo me këto pamje nga Niko Dovana, aty ku do të luhet ndeshja mes Teutës dhe Tiranës. Starton ndeshja me topin e parë është Teuta. Beqa. Provon goditen me tjaftën Beqa. Teuta, Tirana, luajnë për 3 pikët, por qojmë tu, Florenda Sani ka rëmbyer topin, avanson për pare, elshon pak më shumë sa duhet, Qirko! E kuptoni den e ti dhe arrin të ndarë Florend Hasanin. Largon mjaft mirë, por topi shkon në zonën e Hasanit, i cili provon goditjen. Sa rrezikshme majta e Florenda Sanit. Bukur ka rritur kaloj Goxhën pasimi drejt qendrës. Haxhiu, Qirko, Hasani e ka topin. Ka ndërhyrje brenda zonës, por pozicioni pa rregull. Thot Eldorian Amiti dhe kartoni verdh ishte simulim. Kartoni verdh për Florenda Sanin, por nuk është ky lajmi që mungon penaltia. Lajmi është që Florenda Sani mungon në derbi kundër Partizanit. Ta shojmë dhe njerë për shëritjen. Rëtullohet mirë me topin, Krisala Baza i pasimi për Hilën, i cili mund provoj goditjen, vjen kjo djaft, Tokazi. Kanë përfunduar 45 minutat e dytë aty ku e para aty ku Partizani është duke fituar ndaj Kuksit. Fillimisht ishte Gjelbërim Taipi i cili realizoi nga pika e bardhë dhe penaltisë për skuadrën verilindore, më pas do të ishte Poda Silva i cili barazoi gjithçka nga 11 metërshi e më pas Atanas Koski i cili dha avantazhin në skuadrës kryeqytetase. Sa i përket përballjes tjetër atë mes Tiranës dhe Teutës, deri më tani rezultati është i pandryshuar pra 0-0. Do të diskutojmë më shumë me Gentian Musën për këto sfida. Genti, e nisim pikërisht nga Partizani dhe Kuksi, 3 gola në këtë pjesë të parë, me të kujsht që janë kërkues, pashtu edhe skuadra verilindore që shpesheri ka vendosur në vështirësi, por 2 golat e parë u realizuan nga penaltit. Është e vërtet që skuadra kuksiane pati fillimin më të mirë, sepse me një herë, me një top të gjatë, shfrytëzoi shtatlatësinë e Barbosës, i cili e vuri në vështirësi me Nish, i cili pa dashje, preku topin me dorë, por ishte 11 metër, kështu që Albriti nuk merr parasysh me dashje apo pa dashje, por ishte në ndërtim të portës dhe ishte shumë afër, dhe sigurisht vendosi për 11 metër, Gjelbërim Taipi u tregua i sigurt dhe realizoi golin e barazimit. Por këtu përfundon, po themi edhe ajo që ka bërë skuadra kuksiane të pak në pjesën e parë, sepse me një herë ishte skuadra e Partizanit e cila mori kontrol situatën, jo vetëm sepse mori me një herë vuri në presion skuadrën kuksiane dhe arriti të fitonte dhe penaltin me anë të Rapajt, dhe diçka që konfirmua me VAR, sepse trajneri, arbitri Gjaja e konsideroi këtë faull për shkak të ngritjes së këmbës lart, por ndërkohë ishte ndreca i cili ishte me vonesë, një kohë me vonesë në këtë rast dhe goditi Rapajt, i cili ja vodhi në një farë mënyrë penaltin dhe Da Silva i cili nuk gabon përballë portierit Alimi. Sigurisht skuadra Partizani vazhdoi përsëri të ngulmonte, Mba ka qenë një lojtar mjaft efikas, pothuajse i papërmbajtshëm, ka vënë në vështirësi qoftë Ebert, por gjithashtu edhe Bytyçin dhe sigurisht fal kombinacioneve mjaft të mira ka bërë të mundur që të krijonte hapësira përsëri për Da Silva të godiste portën. Halimi tregon në lartësinë e duar duke devijuar topin, por Atanas Koski aty gjendet me portën mbosh dhe sigurisht nuk mund të gabonte nga një distancë aq e afërt. Në këtë moment skuadra kuksiane rikthehet përsëri në lojë, tenton disa herë qoftë me Rashidin, qoftë me Barbosën me topat e gjatë, por shumë pak, sepse pjesa e parë mund të themi plotësisht i takon skuadrës së Partizanit.
Pra, me ato që diskutuam, në të dyja rastet, pra 11 metrshat është një vendim i durë, apo jo, nga arbitri. Edhe po të shikosh nuk ka pasur pretendime nga të dyja skuadrat. Duke patur parasysh edhe skuadrën e Partizanit, çfarë mendon se do të bëj Kolela në pjesën e dytë? Do të ketë ndryshime për të ruajtur energjitë për derbin, duke qenë se janë edhe në avantazhin e një goli, apo nuk duan të rrezikojnë më shumë? Mendoj që Trajneri Kolela nuk do ndryshojnë shumë, ato që cilët duan ndryshojnë, sigurisht do jetë Trajneri Allaçi, i cili të duhet të improvizojë dhe të duhet të ndryshojë diçka, sepse skuadra e tij po shfaqet shumë lehtë mbrapa në mbrojtje dhe po lejon shumë lirshëm të dy sulmuesit të Partizanit që të shfaqen përpara portës, por gjithashtu edhe Rapaj dhe Adroi, të cilët bëjnë mjaft mirë nga linja e dytë, dhe sigurisht duhet marrë masat e menjëhershme dhe skuadra e Partizanit do të tentojë të gjejë përsëri në befasi dhe të shënojë sa më shpejt golin e tretë në mënyrë që të vazhdojë me procesin e menaxhimit të lojës, nëse skuadra kuksiane pa diskutim që nuk mund të mbështetet vetëm tek lojat në ajër, sepse e bën shumë të vështirë kontrollin e topit. Sa i përket ndeshjes tjetër Genti, ajo mes Teutës dhe Tiranës, deri më tani 0-0, por padyshim që lajmi i keq për Bardhe-Blut është kartoni i verdh që mori Florent Hasani, kështu do të mungojë në derbin e kryeqytetit. Vlen të theksojmë që të dyja ndeshjet kanë një nivel shumë të kënaqshëm, të dyja të katra skuadrat po luajnë futboll të hapur me shumë raste dhe ky është ai rasti që ju përmendët. Hasani ishte një nga katër lojtarët e skuadrës Tiranës, cilët rrezikonte. Ndoshta arbitri Tiramiti, jo sepse duhet ta kursente, por duke pasur parasysh që Hasani është një lojtar që nuk prodhon problematika të tilla apo nuk ka stimuluar këtu. Mund të them që ka kërkuar kontakti, por portieri i Qirkut është treguar i vëmendshëm, edhe ka frenuar në moment të fundit, por dinamika ndoshta më tepër aty lojtari edhe ruhet. Kuptoj, edhe për këtë arsye ndoshta arbitri Amiti edhe mund ta kishte kursyer, por menjëherë ka vëshëlluar dhe ka qenë mjaft afër aksionit dhe ka vlerësuar si një simulim të pasur dhe për këtë arsye ka ndeshur me kartonin e verdh. Por rasti më përpara kësaj, Hasani kishte një rast shumë të mirë, ku e merr topin vetëm për vetëm me Qirkun. Me Qirkun, po nxitohet dhe shtyn topin shumë para. Shohim që sot Abazi është mjaft i lëvizur, kanë kombinuar mjaft mirë me treshën e sulmit, qoftë me Xhion, qoftë me Hasanin, gjithashtu edhe Delio me Hilen kanë qenë mjaft mirë, por i ka munguar qetësia para portës. Ndërkohë që është duke triumfuar edhe Interi me Romën, ka përfunduar edhe aty pjesa e parë me golin e Dimarcos, kanë kaluar zikaltrit në avantazh. E ndoj që edhe këtë ndeshje apo Argenti nuk u mbasi më asgjë ne këtu. Po, vërtet, kemi mundësi të shikojmë të gjitha dhe ishte një aksion mjaft i bukur në krahun e djathtë. Në momentin që Dumfries krosoi topin, unë Andin menduam që ishte Lukaku ai cili do e përfundonte topin e rrjet, por Dimarco nga linja e dytë, nga shtylla e dytë e realizoi mjaft mirë në sprakat, një kënd shumë i vështirë, por e bëre me mjaft sukses. Edhe festa në fund e Lukakus. Edhe pastaj kamera që fokusonte Mourinho në Evrikos. Gjithsesi do të shohim se çfarë do të ndodhi në Serie A pikërisht në këtë sfidë, po pa haruar gjithashtu edhe dy përballjet e Abisnes Superiores, të shohim se çfarë do të ndodh pra deri në fund në takimin mes Partizanit dhe Kuksit apo edhe në përballjen tjetër ku gjithçka është e hapur deri më tani, pra ajo mes Teutës dhe Tiranës. Ba Goditja, shkëmë Da Silva, Victor Da Silva, 3-1 Partizani. Një gol që sill më të përqetësi tashmë, gol i sigurisë. Festa më pas në radhët e tifozve. Rita ulte topin në fillimisht, por pa mundur do të që të avancojë më tej. Gjelbrim Taipi, Basha. Basha, edhe një tjetër Gjelbrim Taipi. Nuk ka rinë dot as ta marr kontroll dhe as godas. Ishte kjo mundësia për Kuksin për të ngushtuar rezultatin. Gjelbrim Taipi, shikojmë edhe një tjetër Basha, hapësira është për të. Basha lëviz mirë, Basha në shtyll. Në shtyll. Sërish Kuksi. Sërish Kuksi. Gjithë në pasë dhe një flamër ngritu lartë. Provon në Sula, mbet aty, shumë e lehtë ajo goditje e Bertë. E vështirë të besuar një mundësi ideale që nuk arriti do të shfrytëzoj kësaj radhe. Dhe hapësirën për Tjathën.
Rjet e jashtme. Vërtet e rrezikshme kjo tentativë tashmë e Masanga Matondos. Nima finale e Eugene Jai sfiton Partizani 3-1. Beqa ka rikuperuar pa faull, vjen krosimi Beqës drejt të shtyllës dytë, largon Lika. Fantastik Ilion Lika. Ndërhyrje vendimtare, shpëtimtare e tij në minutën e 50. Provon të avancoj vetë Asani, këton Riman Agjiu në brenda zonës, Agjiu e nxjerë me djathë goditja, super gol në Riman Agjiu, 0-1, në minutën e 52, kalon e avantajë Bardhe Blut, një magji e Riman Agjiu. Fest në kampin Bardhe Blut, 0-1. Marku është i lirë nga Edjata, pasimi fantastik për të Çoi me i cili erdhi drejt qendrës. Topi mbetet aty, goditja! Shkon në rjet Emiliano Vida! Barazon sfida 1-1. Në minutën e 63 Emiliano Vida. Gjithçka në baraspesh. Fantastik ajo ndërhyrje ndaj Rimale Agjiu duke mos e lejuar. Goditja me djathën Lika. Çfarë prevelçoi Beqa, por vazhdon aksioni. Çyrbja porta poshtë, jo Lorenzo Villa. Përmbys gjithçka Teuta në minutën e 71. Lorenzo Villa. Një aksion i gjatë që konkretizohet kështu me këtë gol të Teutës. Përmbysje e madhe e Dursakve. Në çdo 10 minuta ka pasur një gol në këtë ndeshje. Lorenzo Villa është dysha. Mjaft mirë Teuta avancon në çyrbja dhe Gjinullari në anën tjetër, por Beiraçe ndryn mjaft mirë. Ndalet loja tani. E pa shpejt Hamidi rastin duke i treguar kartonin e kuq. Mbrojtësi të Tiranës me 10 lojtarë Bardhe Blut, 10 minuta nga fundi, e shtyn dhe fiton Teuta me përmbysje kundër Tiranës, 2-1, 3 pikë të arta për Dursakët që i largojnë kështu zonës së ftohtë të klasifikimit të superiores në një ndeshje pike dhe të luftuar. Pas një ecurie shumë pozitive, vrullin e Tiranës e ndal Teuta në Niko Dovana, teksa ishin Bardhe Blut ata që realizuan të parët me Agjiun, por kushërinë Emiliano dhe Lorenzo Villa shënuan dy golçin duke marrë këtë 3 pikë shtart. Kështu Tirana tashmë ka vetëm në 2 pikë diferencën me Partizanin ndjekës, duke qenë se të kujt arritën që të fitonin ndaj Kuksit me rezultatin 3-1 me dy golshin e Da Silvës dhe të Atanas Koskit. Por do të diskutojmë më shumë se çfarë pam në këto 90 minuta shumë interesante me Andi Lirën dhe Gentian Muçën. Genti, e nisim bashkë një Tiranë që u duk sikur me atë golin e Haxhiut e mori kontrollin në dorë dhe u duk sikur e fitoi ndeshjen, por Teuta gjithmonë surprizuese e bëri këtë përmbysje në çmendur me këtë 3 pikëshin që është vërtet i artë në këtë pikë të kampionatit. Është vërtet që skuadra e Tiranës që nga fillimi pjesës së parë kishte një tjetër ritëm, ishte më kërkuese, ishte më pranë portës skuadrës Dursake, kishte edhe raste saj për ta zhbllokuar rezultatin që në pjesën e parë, por për shkak të hezitimit edhe nxitimit që ato kishin, sigurisht që ndoshta edhe për shkak të presionit bën që i humbisnin, pra të humbin raste shumë të mira për të zhbllokuar rezultatin, por më pas në fillimin e pjesës së dytë, Tirana ishte më e qartë në fushën e lojës, Raxhiu bën një futje mjaft të mirë nga qendra dhe me shumë finesë godet topin dhe trajektoria e topit shkon në trekënd, për të mos i lënë asgjë për të bërë portierit Qirko. U duk sikur Tirana do merrte një fitore, pra për të bërë të shtatën rradhazi, edhe kishte mundësitë sepse loja po vazhdonte të ishte në favor të Tiranës, më pas një aksion i nisur pa shumë pretendime në krahun e djathtë, gjen të përgatitur mbrojtësin e Tiranës dhe Emiliano Villa, me siguri për shkak të eksperiencës, secilin e ka me shumicë, bën një prerje mjaft të mirë, pra e sulmon topin
nga linja e dytë dhe arrin të barazoj rezultatin dhe mendoj që në këtë moment goditja ishte rënd për skuadrën e Tiranës, sepse qoft humbja apo edhe barazimi po të ishte, do të kishte njëjtën vlerë. Nga ana tjetër pajmë një Teut që nuk dorëzohet Andi deri në fund. Patjetër, kampionati ka është futur në një pikë të jashtëzakonshme. Nuk është e zakonshme sepse Partizani u ofrua me 2 pikë Tiranës. Pa. Dhe normalisht një nderja bëri dhe skuadra e Teutës. Loja nisi vrullshëm për Dursakët, por nga ana tjetër skuadra e Tiranës luajti, prodhoi, zhvilloi ndeshje shumë të mirë. Dhe arriti të gjej golin me anë të Rimal Haxhiut. Mendova që goli i shënuar nga Haxhiu do t'ja bëjë më të lehtë punën skuadrës së Tiranës, por kjo nuk ndodhi kështu sepse skuadra e Teutës tregoi karakter dhe përmbysi rezultatin brenda pjesës dytë. Pra normalisht me atë pasim të mrekullueshëm të Markut nga krau i djathtë për Emiliano Vilën dhe më pas një largim jo i mirë i qendrëmbrojtësit Berace, dhe më pas asistimi i Beqes, mos gaboj, për Lorenzo Vilën që shënon golin e dytë dhe në një farë mënyre Tirana tentoi me të gjithë forcat por nuk mundi që të shkojë tek drejt fitores. Humbi Tirana por fitoi Partizani, shkoi më njëherë tek Eldo i cili është me trajnerin Kolela. Mister, një fitore vërtet e rëndësishme sot, Tirana gjithashtu që ka bërë një hap fals përballë Teutës dhe jeni vetëm 2 pikë larg Tiranës tashmë. Besoj nuk mund të uroni skenar më të mirë se ky sot. Falemirë Mister, një fitore importante hoxhi kontra El Cuxi. Anche con un passo falso di Tirana contro Teuta, era un scenario forse più positivo che poteva succedere oggi. Sì, la cosa positiva intanto è vincere. E dopo... Gemma positiva, avevamo cursore ishte që të fitonim sot. Poi il fatto che i nostri concorrenti abbiano perso aggiunge da più importanza alla vittoria. E sicurisht, pra që edhe fakti që rivalet tanë humën sot, jep akoma më shumë lira fitores tonë. Studio? Andi? Përshëndetje, mister. Normalisht, nëse bëjmë një grafik dhe gjatë kampionatit, kurbat e Partizanit janë në ngritje dhe në rënje. Mendoj që në këtë fazë të kampionatit që jeni, skuadra Partizanit, kurba e saj është ngritje, duke parë edhe disa futbolistë veçantë, sidomos Da Silva që është në një formë të jashtëzakonshme. Mendoj që kjo formë do të ndihmojë Partizanin në pjesën e mbetur të kampionatit. Facciamo una cronologia del sezone. La curva di Partizan era alta e poi scesa. Adesso in questo momento la curva di Partizan è alta e di più si trova Da Silva, un giocatore che farà molto bene in questa fase del campionato. Questo... Ma io ricordo che qualcuno aveva detto a gennaio che noi non abbiamo fatto mercato. Si, mai mon pra që dikush në janar na komentoi që neve nuk kishim bërë mercato. Invece noi abbiamo preso dei buoni giocatori e soprattutto abbiamo recuperato Da Silva che non c'era da quasi 4 mesi. Por në fakt neve kemi marrë disa lojtar, ne kemi marrë disa lojtar dhe kemi rikuperuar Da Silva i cili për një periudhë kohë nuk e kishim gatshëm. Però al di là di questo io sono molto contento anche di come si allenano e di come contribuiscono alla squadra anche quelli che giocano meno. Po për te i kësaj unë jam mjaft i kënaqur me atë që çfarë skuadra jep në fushën e lojës, në javët stërvitore që ata kryen dhe për ata lojtarë që edhe pse kanë pak minuta japin gjithçka kur aktivizohen. Quindi si sono messi a disposizione e ci danno qualità sia durante la settimana che in partita. Pra të gjithë pra na japin cilësi për gjatë javës dhe neve arrim që të marrim më të mirë në çdo ndeshje. Ta Nikolelën gjithmonë e kemi parë serioze edhe kur skuadra e tij e ka fituar sot, besoj ka dy arsye dhe dy gëzime sepse edhe kundërshtari humbi. Mund të themi që është një nga ato ditët më të mira të tij. Sempre Mr. Colilelo, vediamo nelle conferenze stampe molto seriose. Oggi che ha vinto il Partizan e che l'avversario si è sconfitto è un po' un giorno più felice. Io sono felice quando la mia squadra vince e comunque se il campionato finisce adesso siamo indietro 2 punti, quindi non ho ancora grandi cose per essere felice. Sicurisht, pra un jam i lumtur kur squadra ime fiton, por nëse kampionati do të mbaronte në këtë moment, neve akoma jemi 2 pikë mbrapa dhe për këtë akoma nuk jam i lumtur. Në derbi, si mendoni? Che cosa pensate sta arrivando il derby? Ma adesso penso andare a mangiare perché ho fame, prima cosa.
E poi al derby che ho mendoj, due tigi che per pensarci, quindi non vedo perché cominciare adesso. Nel corpo se perché nel derby kemi akoma 15 ditë për ta përgatitur dhe kemi kohë për ta menduar. Mirë, faleminderit Kolela. Okay. Grazie. Grazie a voi. Vërtet një fitore shumë e rëndësishme për Partizanin sot, a është më tepër kjo pika, dy pik diferencë krahasuar me 5 i bën që të jenë disi të qetë apo jo Genti në përballjen e madhe të kryeqytetit. Po, pa diskutim që po, sepse kanë gjithë të kohë që bëjnë luftën që të paktën në derbi të vinë në kushte të barabarta dhe mendoj që arritën këtë qëllim sepse janë më pak si një ndeshje, pra prandaj thashë për skuadrën e Tiranës pak rëndësi kishte barazimi apo homja, sepse diferenca prej 3 prikësh, pra në rast disva, tashmë është 2 pik, po si 2 si 3 një lojë, sepse ishte një ndeshje larg dhe Partizani ka avantazhin e fitimit, po themi të ndeshjeve direkte, dhe sigurisht që vjen një moment më të mirë psikologjik, por gjithashtu ngarkesat edhe mund të shohen për shkak të ngarkesave të mungesave që skuadra e Tiranës ka shi humbjet, ndoshta ato ishin humbjet më të mëdha për skuadrën e Tiranës sot. Dhe sigurisht që është një ndeshje shumë e vështirë për të interpretuar, duhet të nxjerrin më të mirën e tyre dhe aq më tepër trajneri Shej i ngelet edhe për të rimodeluar skuadrën për shkak të mungesës së disa lojtarëve që ndoshta nuk i kanë munguar deri më tani, aq më tepër që janë lojtarë shumë të rëndësishëm dhe kalonin një formë mjaft të mirë. Ndërsa tani do të shkojmë tek Olsi, i cili është me trajnerin Martini. Po, Kevisa, ja me trajnerin e skuadrës Teutës, për gëzime për këtë fitore, për mbysje e madhe për Teutën, ku e gjenë forcën kjo skuadrë për të reaguar me ndeshje të tilla. Po, no, është akullosim kundër Tiranë, se gjejmë këtë forcë. Tri ndeshje në kampionatit kemi marrë 9 pikë, sigur kampionatit ishte bërë vetëm me Tiranën, do kishim dalë kampion. Çfarë të kënaqë sot përveç golave dhe përmbysjeve apo 3 pikëve? Mos ndoshta edhe forca e karakterit që tregon skuadra në ndeshje të tilla decisive? Po tjetër, më tepër që i psume gol shumë në fillimin e pjesë dytë, në ato momente që çdo kush mund të demoralizohet, mund të ulë në ritmin, djen për kundrazi, forcën shtunën në ritmin, shtunën gjakun e tyre në fushë dhe arritën të fitojnë ndeshjen. Bravo qoftë për gëzimin maksimale djeve. Studio. Genti. Martini, përshëndetje. Urime për fitoren, sigurisht fitore karakteri. Është vërtet që keni mundur Tiranën 3 herë në kampionat, por ndryshon në kupë, sepse ju ka mundur Tirana dhe unë duhet të pyes se çfarë ndryshon skuadra e Teutës nga ndeshja në kampionatin dhe atë në kupë, ku diferenca ishte vetëm 3 ditë. Po, Gendi, menum, dhe më ishte një ditë e keqe, me thënë drejtën, me thënë të vërtetën, ishte ndeshje e keqe e djemve, plus që në rast të tilla Tirana i ka cilësi kur të xhen një ditë keq e arrin me të shënu, arritën me shënu 3 gola, edhe në kundërshtun biles kene pësu gola në Tiranë, ishte zhgënjim me thënë drejtën, po ne na u doshin sot pikë në patjetër, luftojmë të jemi në katërshën e parë, xajmë vendin e katërt sepse është njësoj sikur të fitosh kupën. Unë shpresoj që mallëj kupa akoma s'ka përfunduar, kemi edhe një ndeshje ditën e mërkurë, do losim gjithçka për gjithçka, nuk as jemi dorzuar. Andi. Përshëndetje Martini. Një fitore karakteri, fitore shumë e rëndësishme nga ndeshjet që realisht ishte një ndeshje burrore, shumë e luftuar sidomos mes në fushës. M'pëlqeu shumë Çyrbja sot, bëri ndeshje shumë të mirë, gjithashtu edhe Gjinollarin, krahun e majt mbas zëvendësimit që u bë, por në përgjithësi e gjithë skuadra tregoi nivel. Patjetër që jeni vetëm 4 pikë mbas vendit 4, do duhet ta synoni sepse me atë formë që tregoni në kampionat, patjetër që jeni një skuadër që mundeni këdo, por nga ana tjetër mund që skuadrat ju marrin pikë edhe juve. Është e vërtetë. Është e vërtetë. Një gjë, Andi, po të shofësh në ishit tona, e kam thënë rasia, është këtë vend që jenë në nea, dhe është me kenë monel. Ne në ishin me loqin, këtu kina humë shumë rasti me mëllë në ishin. Në balë që njëta punë, Rogozhin kina humë penalti në minutë fundit. Janë shumë në ishje që fatin a kishte këthu i shpinën. Pra ne i thëmë që kjo ekipi ka mundësit, aktualisht vendin 4 të është vetëm një pik larkë, pa më varësi se loqin ka në ishe një në ishe mangu që do të losin në ishe me rezenin. Gjithsesi, jemi të knaqën ma që kemi kalzu sot, kemi të mërkurën që duhet të përgatisim me kujdes dhe të shofim për para. Keni vendosur sot skuadrën me skemën 3-5-1-1. Normalisht me mungesën e Grudës ishte Lorenzo Villa në majën e sulmit dhe pjesën e parë pothuajse ishte dominant më shumë Tirana. Ndërsa në pjesën e dytë dhe me zëvendësimet ishit ju
pothuajse, domethënë e kërkuat me të gjithë mënyrat fitoren. Kjo analizë që unë bëra, pa diskutim, vjen në vazhdën e asaj që çfarë do presim ne ditën e mërkurë në gjysmëfinalen e kupës të kthimit. Pra do presim një Teut ultra ofensive. Unë presi të kthehet Gruda, tjetë në nivelin më të mirë edhe Kotobelli që u futë sa të sakrifikoj minutët e fundit. Shpresojmë tjetë dhe Karabeci në lojë, janë tre forcës që në ashtohen ditën e mërkure. Ne s'kemi gjatë qa me humë, do të provojmë gjithçka për gjithçka. Ma nej, ne kemi arrit një objektiv sot që ishte shumë i rëndësishëm për ne, ma nej, kismet zorit. Sukses. Faleminderit Martini, suksesa. Lasim pak edhe për Kuksin, Genti, pavarësisht se Partizani kaloi në avantaj, ma dishënoj edhe tre gola, skuadra verilindore për asë një moment nuk u realizua, teksa Basha ishte dhe i pa fatë ma të shtylla, po ja. Është e vërtet, skuadra Kuksiane meriton një analizë të gjërë, sepse është për të habitur fakti se i pëson gola, i pëson shumë letë dhe pa bërë fare oponencë, ma shkastu që nga pjesa e parë, ku lojtarë si Rapa e Hadroi, do thëmë pa shumë presion dhe pa markim futeshin brëndën zonës së 16, që është më tepër që janë lojtarë që vetëm shërbejnë mirë, po edhe godasin portën mjaftë mirë. Dhe sigurisht që kjo mbetet themë rakilit e skuadrës kuksiane, pra janë shumë të brisht në fazën e mbrojtjes dhe markimi, shpesh që rezikuan edhe me penalti, pra duke futur edhe arbitri në dyshime, jo thjesht për penaltin që u akordua, për gjithashtu edhe disa raste cilat u desh të kontrolloheshin me VAR. Sigurisht që linja e fundit i ka prish shumë pun pjesës tjetër të skuadrës, apo edhe anasjelta, sepse edhe pjesa tjetër duhet të mbështesë i fazën e mbrojtjes, por gjithashtu pati një farhagim nga skuadra kuksiane, në momentin që u shkoj 3-1, kishte raste shumë të mira, por pa fat, sepse edhe goditën shtylla. E me që po flasim për Kuksin, shkojmë edhe njërë të Kelu, sepse është me trajnerin e verilindorëve, Raman Hallaçin. Hallaçi, çfarë nuk shkoj si duhet sot? Po, të vjen keq. Skuadra nuk është se filloi keq lojën, duke qenë se edhe shënuam një gol. Kemi një problem, kur marim gol, më pas kemi pak të vështirë që të ngrimi. Dinim shkallën e vështirësisë, që Partizani është një skuadër që do me patjetër të marrë rezultate, sepse kërkon që të shkojë në vendin e parë, por edhe ne kuptohet për të mbijetuar. Më vjen keq, sepse mënyra se si po shkonte loja, mënyra se si morëm golat, herë pasere kemi folur vazhdimisht, në momentin që goditet porta, duhet të shoqërojnë lojtarët, por duhet të ishim më të kujdesshëm dhe të momenti penaltisë. Më pas, skuadra mundua, deri diku pjesën e dytë, ndoshta po shënonin një gol, edhe mund të hapte loja, kuptohet, ndoshta lëm pak bushllik mbrapa në fazën mbrojtje, sepse ishte mëse normale. Dhe kuptohet, për në përshësohen gjërat jashtë zakoni shumë dhe jemi në siklet shumë të madhë dhe futbolistat ndoshta jenë pak të blokuar, duke qenë se nga javë në javë nuk përmarim do të pikët. Studio. Genti. Alaç, përshëndetje. Sigurisht që ajo që ka unë vura re ndeshjen e sotshme, arrini me shumë mund që të bëni golin dhe më pas gjithçka që përmbyset, ja bëni shumë të lehtë kundërshtarit. Po ta shikoje, Rapaj dhe Hadroi hynin shumë lehtë në zonën tuaj të rrepsisë, pra duke qenë rrezik konstant, markimi ishte shumë i dobët, pra në një farë mënyre ajo pjesë e skuadrës tuaj është thembra e Akilit, sepse lojtarë të tillë që jo vetëm mund të shërbejnë, por gjithashtu mund të godasin portën, është e pafalshme që të lësh të lirë në kushtet e tilla, aq më tepër që u bën disa ndeshje që lojtarët të cilët kanë qenë boshti i skuadrës si Basha, si Tahipi, shqiprimi nuk po luajnë dhe domethënë nuk po startojnë nga fillimi dhe gjithashtu edhe nxitimi para portës ku kishte edhe mjaft raste mbas 3-1 dhe nuk arrini dot që të paktën të jepni shpresë vetes. Shumë e drejtë, herë pas herë kemi folur që duhet një forcë e madhe, duhet një sakrificë. Në të kundërta shumë e vështirë që të marrësh rezultatin pozitiv. Kishin marrë masat për të markuar lojtarët e tyre që është vërtetë edhe ansorë dhe në mezin e fushës, por kuptohet kishin pak vështirësi. Kundërshtari sulmoi me sulm të shpejtë, maksimum të shpejtë dhe na vuri vazhdimisht në vështirësi. Por, si që thate edhe ju, duhet më shumë grindë, sepse nuk mjafton. Andi? Raman, përshëndetje. Andi Lila. Normalisht, sot e nisët me 4 mesfushorë qëndror dhe me 2 sulmues, si Barbosën, por dhe Rashitin. Realisht,
personalisht më pëlqeu skuadra e Kuksit, mënyrën se si interpretoi lojën, sidomos në fazën sulmuese ishte shumë të rrezikshëm, të rrjedhshëm, por vetëm vështirësia ishte goli. Mendoj që skuadra e Kuksit ka po ju thatë që kalon një ngërsh, por unë mendoj që futbollistët caktuar po kalojnë formë të mirë dhe kjo të jep shpresë për vazhdimsinë e skuadrës tuaj. Andi, faleminderit për ato fjalët tua, mjaft të mira dhe mjaft të ëmbla që po na thua, por kuptohet ne do të jemi të kënaqur kur të arrim të marrim rezultatin pozitiv që me thënë drejtën nuk po e marrim dot në këtë kohë të fundit. Jemi shumë larg asaj që ne kemi kërkuar, kuptohet se disa lojtarë ndoshta nuk e kanë dhe ato formën e tyre më të mirë. Pres më shumë nga disa lojtarë, por nuk duhet përmend emra sepse nuk është momenti, por në rast se ne shënojmë një gol atëherë do të jemi shumë kujdesshëm në mbrapa pikërisht të porta jonë, pasi vujtëm shumë çështë vërtet sot edhe në pjesën e dytë mund të merrshim edhe në gol tjetër. Nuk është e çuditshme. Por jam dakord që skuadra prodhoi lojë, u mundua, por nuk mjafton. Unë herë pas here kam përmendur tek skuadra në analiza herë pas here duke thënë që nuk mjafton më loja e bukur dhe cilësia dhe cilësia që ne kemi. Tani duhet diçka tjetër, duhet një grind, duhet një forcë shumë e madhe për të arritur për të shpëtuar skuadrën. Shikoj një rotacion midis portierave, Halimi dhe portieri Tafas. Është zgjedhja juaj apo dëmtimi i portierit Tafas? Po unë kam folur me portierët, në fakt Tafas ka qenë i dëmtuar dhe ne kishim si portier të parë Halimin, i cili u mundua bëri mirë gjatë gjithë kohës, ndoshta bëri një gabim teknik në momentin që u rikthy Tafa, normalisht që Tafa do u rikthente sepse ka qenë portieri i parë titullar, por kuptohet unë nga ana njerëzore unë nuk mundem dot që të pranoja që në momentin që Halimi doli nga porta, gaboi në Shkodër, gaboi bëri një gabim dhe i kisha thënë vazhdimisht që nuk është fundi për ty, por ti do rikthehesh një ditë, sepse nuk mundem dot ta pranoj unë si trajner që një futbollist të gaboi dhe më pas mos ta rikthej më. I kisha folur edhe Tafas që do jetë një moment në patjetër. Atë ajo është përgjegjësia ime, i kam thënë, edhe skuadrës kam folur me skuadrën që ndoshta u mësuan pak a shumë me Tafas sepse lozi mirë dhe me këmbë në lojën poshtë, por mendoj që janë kuptuar mirë portierat me mua dhe unë e kisha vendosur me patjetër që ta riktheja një herë Halimin siç thash dhe më përpara. Mirë, faleminderit Allahu. Sukses në vazhdimsi Allahu. Gjithë mirë. Dhe do të shkojmë edhe një herë tjetër tek Olsi në Niko Dovana, do të jetë me Sebino Plakun. Po këtë bisedë do të jem me Sebino Plakun, i cili do të na flasë çfarë ndryshoi në kaq pak ditë nga ajo Tiranë e pandalshme në kupë tek kjo paraqitje sotme. Mendoj se nuk ka ndryshuar shumë, përveç se fakti që sot ndesha mori një rëndësi të veçantë, po themi më tepër për situatën që ishin dy ekipet. E dinim domethënë që mënyrën se si do të përballemi me Teutën. E dim që është ekip po themi emotiv, i shumë i lidhur me ngjarjet, me situatat. Në momentin më të mirë tonën psuam një gol. Edhe më pas ishte shumë e vështirë, domethënë të kishte një rrjedhshmëri ose të kishte aksione të rrjedhshme, kishte ndalesa shumë, kjo na penalizoi goxha. Përballë do të jetë kupa gjysmëfinalja e kthimit ku Tirana futet me rezultatin me avantazhin 3-0, mirëpo nga sa u pa edhe në sidomos në raport me ato lojtarë që u ndëshkuan për derbin, u pa edhe një lloj le të themi pesimizmi tek skuadra, sa e vështirë do të jetë për ju, për stafin që ta ngrej moralisht ekipin, fillimisht të bëhet gati për të ardhur edhe një herë këtu në Durrës për të çuar përpara kupën dhe më pas për të përgatitur derbin. Patjetër, është shumë e vërtet kjo që keni konstatuar, domthonë janë lojtarë titullar, janë lojtarë po themi të rëndësishëm. Po themi që Tirana këtë vit ka vujt pjesën e një organike të plotë edhe dashje pa dashje kjo në ndikoj në aspektin psikologjik. Mundum që lojtarë të kalonin gjatë 90 minutëshit. Po normal që gjithë synimi ishte që të kishim ekip të plotë, po i gjithë sezoni ka qenë me mungesa, me rotacione brënda, ndosha edhe pa vullnetin tonë, po do përgatitemi me lojtarët që kemi, sepse mendoj është mundësi e mirë për të gjithë për të shprehur një ndeshje, jo qoftë ndeshjen e radhës, po qoftë edhe ndeshjen e derbit. Tani je në staf, po ke qenë edhe lojtar, di fare mirë se çfarë do thotë ndihma e publikut, sidomos në një fazë të tillë të kampionatit. A e ke një thirrje? Patjetër. Kjo është diçka që po themi të gjithë se presin një ndeshje të tillë, është një ndeshje që
ka marrë të rëndësinë akoma më të madhe sepse mund varen fatet e sezonit për të dy ekipet, që mendoj që është kulmi i kampionatit. Studio. Andi. Përshëndetje Sabino. Përshëndetje. Kënaqësi në radhë parë që ju kam përballë me për herë të parë. Për sa i përket ndeshjes sotme, mendoj që skuadra e Tiranës e nisi mjaft mirë pjesën e parë, por edhe në momentin që shënoi golin mendova që gjithçka do të jetë pak më lehtë për skuadrën e Tiranës. Nga ana tjetër, Teuta u rikthye dhe u vuri shumë vështirësi. Dy golat mendoj që erdhën për pakujdesi në fazën defensive dhe nëse mbrojtësat e Tiranës do të bënin pak më mirë, mund të evitonin një nga golat. Është vërtet. Ishte rast, po si që përmenda dhe më parë, ishte momenti shumë i mirë Joni, ku pësuam gol në parë, po themi ishte munges për qëndrimi, është sakt, edhe po themi është vështirë, domthonë para shikohet vazhdimi, sepse më pas u bo shumë vështirë, domthonë ndalesa shumë, ne në ndikoj, po themi kjo mënyrë se si u përballë me ekipin, nuk duhet që ta... Edhe rasti, për shembull, i lojtarit që doli me karton në ndikoi shumë sepse ishte një moment shumë deciziv në lojë. Dhe gjithto pengesa gjatë 90 minutësh, mendoj që nuk arritëm dot të shprehnim asnjëherë në më të mirën tonë përveç pjesës së parë që kishte një vazhdimsi. Jeni më tepër të mërzitur për ndeshjen e humbur sot apo jeni më tepër mërzitur për ato mungesa që do keni në derbi? Mungesa të rëndësishme. Vërtet, janë të dyja bashkë, sepse kjo ndeshje na jepte një qetësi për derbi, po ishim përgatitur për gjithçka. Domethënë, mendoj rasti i derbit është një mundësi, po themi për treguar që ekipi i Tiranës ka shkuar aty ose po shkon aty ku të përballet me derbin me një ekip si Partizani, domethënë që kanë arritur kulmin e tyre dhe ne kemi arrit këtë kulm falë shumë sakrificave dhe mendoj që kjo në motivon më tepër, edhe ndeshja e sotshme në motivon më tepër, sepse të regon që çdo ekip që kemi përballë është super motivuar me ne, kjo në motivon më tepër, veç se në motivon. Sabino Plagu, shpresoj që sa më shpejt shikoj trajner të parë me një skuadër të Superligës ose ku do tjetër, por në ndeshjen e kupës të fituar 4-0, pam përballë nesh Karapicin, ndërsa sot në humbjen po me Teutën, ju shikojmë ju është zgjedhje e klubit, e drejtuesve, e trajnerit? Normal, është i moment që e vendosi trajnerin këtë mënyrë, është përndarje ngarkesash, ai ka ngarkesën më të madhe 90 minutave, që është në këtë rast unë po marrë një pjesë ngarkesës që është mbas 90 minutave. Gjendje? Sabino, përshëndetje. Do është arsye vetme që duhet mërziten ke kampi Bardhë e Bluash, mënyra se si shkojnë ndeshja dhe performanca e mirë që bët deri në atë moment shpërqendrimit, tepsimit dhe golit e barazimit. E vërtet që keni shumë mungesa dhe do keni mungesa në ndeshjen përballë skuadrës së Partizanit në derbi, çka do të përcakton edhe fatet e sezonit, por mendoj që kushdo që të futet dhe kushdo që të veshë atë fanell, ka të dyja skuadrat pa diskutim, që do të bëjë më të mirën, sepse vetë ajo ndeshje të bën që të nxjerrësh më të mirën dhe mendoj që është motivimi i duhur për skuadrën e Tiranës që ka arritur në këto kushte, flas për sa i përket sepse është aluduar pak kjo pjesa që vjet në derbi me 2 pikë diferencë, apo të vishte me 5, ndoshta do ishte më i sigurt nga ana e Tiranës, por ndoshta kjo do të rrisë vigjilencën në kampin tuaj dhe ndoshta ta mbyllni këtë dilemë të titullit në derbi. Qëndrojnë gjitha. Mendoj që sa çdo më para që kjo pjesë ka arritur kulmin e kampionatit. Edhe si kur tishim me 5, mendoj që ajo ndeshje ta imponon, po themi, përqendrim maksimal apo për të marrë më të mirë në lojtarëve brenda 90 minutësh. E vetmja gjë që na shqetësoi ishte që kjo ndeshje ndikon te organika jonë, po thash, kjo është vazhde një sakrifice shumë të madhe për sa përket shumë gjërave që ndoshta do fliten në vazhdim. Domethënë, te Tirana ka pas shumë ngjarje,
gjatë kampionatit dhe mendoj që e kanë forcu ngjarjet apo situatat që kanë ndodhur e kanë forcuar më tepër dhe kjo është arma e Tiranës. Faleminderit Sabino dhe uroj që kur të vendosesh në rolin e trajnerit të parë të shkosh në CV-n tënd me titull kampion si asistent. Faleminderit. Mirë, falenderojmë Sabino Plakun. Dhe do të shkojmë edhe njërë tjetër për herë të fundit te Kelo, sepse është me autorin e dy golave sot të Partizanit me Da Silva. Ti më tim poza, të fa dhe fot. Da Silva, dy gola të realizuar sot, çfarë rëndësi e marrin, veçanërisht kur sjellën edhe 3 pikën në fund? Allora, Da Silva vetë si ato dy gol, Hoxha vetë prezot 3 punti molto, molto importanti. Sì, secondo me avevamo bisogno di questa vittoria e sperare che il Tirana facesse un passo falso. Sigurisht, pra që ne kishim shumë nevojë për këto 3 pikë dhe për këtë fitore dhe po shpresonim që Tirana të bënte një hap fals. Ed è andata così come speravamo, quindi sono contento che i miei gol sono stati contribuiti alla squadra alla vittoria. Dhe shkoi pra ashtu siç neve e prisnim dhe jam shumë i kënaqur për dy golet që shnova dhe shumë i lumtur për fitoren në tërësi si skuadër. Studio Me Don Da Silva se ka marrë tani situatën në dorë dhe është ai pasuesi i Skukës, pra është ai tani që i zgjidh problemet e Partizanit dhe jep 3 pikët. Pensa Da Silva che adesso ha preso la situazione nel tuo mano perché adesso Skuka non c'è e tu stai facendo un po' di tantissimo gol. Io sto facendo del mio meglio per aiutare la squadra. Poi ben venga se restiamo sopra la classifica. Atëherë unë jam duke bërë maksimumin dhe po jap më të mirën time për skuadrën time që neve të arrijmë kreun e klasifikimit. Sarei più contento se vincessimo il campionato con i miei gol, però l'importanza dei 3 punti ogni partita è quello che ci dà la consapevolezza che possiamo farcela. Atëherë, por do të ishe shumë i kënaqur që neve të fitonim titullin kampion, dhe sigurisht që me golat e mi ti shërbej skuadrës dhe ta ndihmoj sa më shumë objektiva që ne kemi si klub. 4 ndeshje radhazi, do i bëni 5 në derbi? E le ultime 4 partitave të segnato. Pense di segnare anche nella, quindi, 5 partita? Io spero. Faccio gli allenamenti per fare del gol, per aiutare la squadra, come ho sempre l'obiettivo di aiutare la squadra. Poi se farò altri gol fino alla fine, ben venga. Shpresoj për shumë prej që me golat e mi, siç e thash edhe më parë, të ndihmoj skuadrën dhe të bëj më të mirën time. Por edhe nëse golat do të vinë në ndeshjet pasardhëse, sigurisht që do të jem shumë i kënaqur. Andi? Partizani do të ndjehet me fat për formën e mirë që po kalon Da Silva, së bashku me Mba, jeni shumë të rrezikshëm në këto javë të fundit dhe forma juaj e mirë, patjetër që Partizani do të jetë kongrues deri në fund. Tua e Mba state facendo molto bene, ma la tua forma adesso è ottimale e speriamo che con questa forma ci aiuterà la squadra fino in fondo. Sì, mi trovo bene con Mba, abbiamo caratteristiche diverse, però cerchiamo sempre di giocare insieme per far sì che mettiamo in difficoltà la squadra avversaria. Sigurisht, pra që ndihemi aftë mirë në kur luaj për krah Mbas, edhe pse kemi karakteristika të ndryshme, por ne bëjmë gjithçka, bëjmë maksimumin pra për të ndihmuar skuadrën dhe për të krijuar probleme për mbrojtjet kundërshtare. Poi ho saltato 3 mesi, quindi adesso mi ritrovo in una forma ottimale, quindi speriamo di continuare. Tani kam arritur formën time optimale, pasi kam vuajtur një dëmtim, nuk kam qenë në formën time prej 3 muajsh, dhe tashmë shpresoj para që t'jap më të mirën time. Da Silva, edhe diçka të fundit kisha, kuriozitet personal. Më mirë ndjeheni si sulmues qendror apo si një winger, siç keni luajtur shpesh herë tek skuadra e Vllaznisë? Come si sente bene Da Silva? Come un winger o come un attaccante centrale? Come avete giocato a Vllaznia? Ma dipende, qua giochiamo con 3-5-2. Sono... Varet, pra, sepse ne në këtu të Partizani luajmë schemën 3-5-2. Io mi trovo sempre bene da metà campo in avanti, non ho problemi di giocare winger, numero 10 o attaccante. Por ndihemi aftë mirë në çdo pozicion, si luaj winger, si luaj numrin 10 apo luaj sulmues i midfield. Però ovviamente giocando così ho la possibilità di essere più vicino alla porta, quindi i gol stanno venendo e sono contento. Dhe duke luajtur këtu, mendoj që jam më afër portës, golat po vinë dhe për këtë jam i kënaqur. Mirë, faleminderit Da Silva. Ju përshëndesim. Faleminderit.
Ndalemi pak këtu Genti, sepse kemi diskutuar edhe më herët që Kuriku Xhixha i ala Florent Hasanit, kur Florent Hasani nuk është momentin e tij më të mirë ka bazajn, edhe ishim në pikpyetje se a ka bërë të njëjtën gjë Partizani pra me largimin e Skukës, vu në pikpyetje Da Silva që ishte munduar disi, edhe mba po ashtu, por në këto 4 ndeshjet e fundit na e tregoi që vërtet po ai po tregoi deciziv për ekipin e tij. Po sigurisht që po, Da Silva ka bërë mjaft mirë tek skuadra e Vllaznisë, pra nuk ishte se po vinte për herë të parë skuadra e Partizanit, nuk e dini. Përveç kësaj, siç e përmendëm tani, përveç potencialit, është një lojtar që është shumë luan në shumë pozicione, pra këtë e bën që edhe të përshtatet mjaft mirë qoftë me mban si sulmues kryesor, por gjithashtu edhe me skemat e trajnerit Kolela, dhe aq më tepër ne kemi thënë shpesh që tresja mësuesës të skuadrës së Partizanit shkon në harmoni të plot, pra edhe me Dasivën, edhe me Mban, çka i jep kësaj skuadre një farë stabiliteti, pra duke filluar që nga Maja Sulmi dhe deri tek portieri i saj. Ndërsa unë, nëse do ta mbaja në një linjë tjetër, mendoj që gjitha skuadrat e kategorisë superiore shqiptare në këtë kampionat të jashtëzakonshëm, po them, nuk mbajnë mend kampionat më të fort edhe më të konkurues dhe më të paparashikueshëm. Çdo skuadër mund mundi këdo, kudo. Dhe mendoj që nëse bëjmë atë grafikën që e kam thënë disa herë sot, normalisht skuadrat kanë pasur ngritjen dhe uljen e saj. Partizani ka pasur disa herë mundësinë që të shputet me pikë sepse ka pasur kishte atë periudhë që ishte përpara Tiranës me pikë dhe kishte ndeshje në shpinën e saj, por disa humbje të një pas njëshme në fushën e Partizanit, ajo bëri që të ngeli brava. Por në këtë më rëndësishme nga të gjitha është ai starti final, ai 100 metrash i fundit, kush i ka bateritë edhe pak të karikuara, patjetër që sepse është mbushur ajo gota deri në fund, pra kush ka akoma kush mban më tepër. Nga ana psikologjike lojtarët do të përgatiten, nga ana fizike normalisht të raskapitur edhe duke parë kushtet klimaterike që edhe vapa po vjen edhe po ngarkohet, patjetër që kemi edhe Emiliano Vile që na pret atje, pra Emiliano është duke të dëgjuar Randi, kështu që shkojmë tek Olsi sepse kemi autorin e golit, pra ai që bëri përmbysje në këtë ndeshje. Kevisa nuk po bëj pyetje, po nisi aty ku e la Andi, ku e gjen forcën një lojtar në këtë pikë të kampionatit me gjitha ato faktorët që shtoi Andi për të dhënë më shumë se sa maksimumi në një ndeshje kaq të tensionuar si kjo. Me të thënë drejtën, ndjehem mirë, fizikisht ndjehem shumë mirë. Kështu që shqyr Zotit s'kam pas mas dëmtimit që kam pas në Brin, shqyr gjonat kanë shkuar mirë. Fizikisht ndjehem mirë dhe shpresoj të vazhdoj kështu dhe këto ndeshje që kanë gjetë të ndihmoj ekipin, të jap maksimumin, xhoneshë të trajmë objektivat që ka klubi. I tretë gol nga Tiranës, ndonjë skuadrë tjetër do i shënosh këtë sezon apo e ke bërë personale, le të themi me Bardeblut për batut kjo? Po, inshallah janë sa më shpejt ndeshje me Tiranën. S'do të thotë gjë kjo. Më vjen mirë që shënova sot në kundra Tiranës. Ekipi tregoi një grind, sidomos në pjesën e dytë. I falenderoj gjithë shunat që dhanë shpirtin fush për objektivat që kemi vetë. Besoj se edhe veni 4 është i arritshëm. Do i shohim gjithë ndeshjet si finale. Të vazhdojmë kështu, të ulim kokën. Kaq. Tek Tirana e kishin edhe mendjen tek derbi, duke vuajtur ato mungesa dhe ato kartonë që morën. Ti si ish lojtari i Partizanit, mos ndoshta edhe një lloj mesazhi, një lloj ndihme në distancë edhe për ta? Po normale, kampionati është pranaj është i bukur. Besoj se ne luajtëm për veten tonë rradh parë, pastaj përfitoi Partizani, bravo i qoftë. A kupton? Unë vjen mirë që Partizani, me thënë drejtën, unë kam luajtur Partizani, kam dhënë për atë fanel, kështu që normal që më vjen dhe mirë që të shpallet Partizani kampion. Studio. Andi. Shoku im Emiliano Vila, përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Më dukesh akoma si një 23 vjeçar. Mund të luash edhe 3, 4, 5 vite akoma në Super League. Në formën që po kalon, sepse në pjesën e parë ishte Tirana e që dominoi, mendoi që bëri një ndeshje të mirë, ndërsa në pjesë dytë, mbas barazimit, shënimit golit, shikoi një Emiliano Vila box to box që i pandalshëm. Prandaj e thash që më dukesh si një 23 vjeçar. Andi është e drejtë, në pjesën e parë nuk e nisëm mirë, ndoshta ngarkesa e madhe që ishte e ndeshjes, mobilizimi i tepërt besoj se s'na ka bërë mirë në pjesën e parë, në pjesën e dytë mas shënimit golit Tiranës gjërat ndryshuan. Siç e thash dhe edhe shpar, falë Zotit unë ndjehem mirë fizikisht. Kur ndjehet një lojtar tik e ti ke luajt vet futboll, ti ke qenë që ke pas grind të jashtëzakonshëm, që ke pas frymë,
Kështu që e di vetë, kur ndjet një futbolist mirë, pse jo mos luaj, mos t'japi kontributin e vet, pastaj gjërat ndryshojnë futboll, na njëra ndeshje në tjetër ndryshojnë. Kështu që për momentin janë ndje mirë, t'jap maksimumin, tjerat pastaj Zoti malli din. E para, shpresoj shumë që të rinovosh kontratën për disa vite tjera, ndërsa pjesa tjetër që doja të thoja, mbas 3 ditësh keni gjysmëfinalen e kupës që e keni humbur 4-0 dhe si është atmosfera në dhomat e zhveshjes? A beson realisht skuadra e Teutës që mund të bëj mrekullin në gjysmëfinalen e dytë? Andi, është normal që është e vështirë, jemi rafur 3-0. Tani me thënë realitetin 3-0 kundra Tiranës është shumë, po ne do provojmë, gjithsesi ne do provojmë të luajmë futboll siç dham shpirtin sot do japim atë mërkurën, a nuk bëhet lla fare këto. Do japim maksimum pasaj si të shkojë ndeshja. Ne do e përgatisim, atmosfera është shumë e mirë, me thënë drejtë, mas 3-0 si të prisha atmosferë shumë më të rëndë, po me ndihmën e gjithëve të çunave, trajnerit dhe presidentit, gjërat kanë shkuar pozitiv. Kështu që shpresojmë edhe për kupën, edhe mendimin e fatit, pse jo, tani futbolli, Andi, ti e the edhe shpar që po të ngjoja, çdo ekip mund të trafi çdo ekip, kështu që gjërat janë të hapura. Uroj që sa më shpesh dalësh përpara nesh si lojtari më i mirë i ndeshjes. Rolf Randi, faleminderit. Tani në këto raste, si ndodh që Lorenzo feston me ju dhe ju festoni me Lorenzo në golin? Ose ja dedikoni njëri tjetrit? Po, normal që më vjen mirë dhe për Lorenzo që shënoi kundra Tiranës, tani ku dion Vila ka shënuar gjithmonë Tiranës, edhe kur kam qenë unë më përpara te Teuta, para se të ikja jashtë, kam shënuar Tiranës, tani vjen Lorenzo shënon Tiranës, po, masë na njit me Tiranën. 2009, 0-2, Emiliano Vila në kryeqytet. Po, luaj unë atëherë, ka shumë inat në atë kohë, Emiliano. Mas atit viti kemi shku të dytë e Anina, Andi. Po. Suksese. Falenderojmë, Emilianon. Rof, falenderit shumë. Përshëndet. E ndërkohë e përmëndum edhe thamë shpesher, e diskutuam edhe me Sebino Plakun, që përveç se humbën 3 pikshin sot të Tirana, ajo që ndjenë keqardhje, besojnë kampin Bardhe Blu, janë mungesat për derbin, duhet kishin shumë kujdesë, ne i përmëndum 4 lojtare që rezikonin për të marë kartonin e 4 të verdhë. Por Florent Hasani me Hilën nuk e do lëndot, pra që të ruanin qetësin, por shkuan në kuotën e kartonove dhe pashu dhe Biraci që mori të kuqin. Janë 3 lojtarë, titular, deciziv, pra që do mungoj në derbi. Pa diskutim që janë mungesa shumë të mëdha për skuadrën e Tiranës, aq më tepër në ndeshje delikate, në ndeshje derbi, ku përveç asaj se shka luet, pra për trofeun, kryesor, pra për kampionatin, sigurisht ka dhe të trofeun moral, i cili është veçmas, pra një kanjë është një sfit special, një sfit delikate, dhe sigurisht që janë mungesa shumë të mëdha dhe pa diskutim që të bëjmë edhim një koke tra një shej, sepse nuk është e letë që të mungojnë, aqë më tepër për faza e sunit, ku Tirana ka vuajtur shumë, ta njëri këthejt a bazaj, dhe mungoj Hasani këtë ndeshje, por mungon pikërisht ndeshje më të rëndësishme të sezonit. Pa do jetë Abaza i gatshëm që ti përballoj dot 90 minuta? Abaza i përballoj edhe sot 90 minuta. Okej, ndoshta mund mos ketë qenë në 100% shëti, po sigurisht që Abaza nuk kërkohet që të vrapoj papushim. Duhet për ato momentin kyç, ato 30 metra të funit, që në momentin që të shfaqet përpara portës, pra mos t'i falë, ashtu sikurse ka bërë edhe këto ndeshje. Sot ishte më tepër shërbyes, pra ishte Hasani ai i cili ishte më afër portës, kjo edhe për shkak të mbulimit të rrep që sulmuesit i bën, mbrojtësit i bën sulmuesit Abazaj, por ndoshta roli më të ndrohet në derbi, duhet parë se si trajneri Shej do ta vendosë skuadrën, cilat mund të jenë surprizat që ai do të vendosë atë ditë, sepse nuk është e lehtë. Sigurisht duke parë edhe cilësitë e mbas, sepse në bazë të cilësive të kundërshtarit ndërtohet edhe formacioni që ti mendon ti bësh ballë. Sigurisht që gjashtin do ishte një zgjidhje ideale, sepse trup madh, pra mund të përballoj, sepse ne e pam sot se si mba lëvizën ndërmjet mbrojtës dhe si i mbulon ato, pra si e mban të topin me trup duke nxjerrë skuadrën para. Por, sigurisht edhe lula është një zëvendësim shumë i mirë, që ka mund të përdoret për të nxjerrë topin,
dhe sigurisht që ajo çka duhet Tirana me padoj mos, pavarësisht mungesa, pavarësisht letave, duhet jetë grinda me të cilën e filloj sot ndeshën. Në qoftë se ndodh kjo gjë pa diskutim që çdo letar është i zëvendësueshëm dhe nuk ka dyshim që do jetë më e mira. Ndërkohë edhe katër lojtarë të Partizanit rrezikonin sot Andi, pa ata u treguan të kujdesshëm, kështu që ndryshe nga Shej Kolela do të shkojë i qetë në derbi, por do të shohim pak një video shumë interesante sepse në tifozeria e kuqe ishte edhe me vëmendjen se çfarë ndodhte në Niko Dovana, do të shohim këtë video kur ata gjithashtu festojnë edhe për golin e Teutës. E ndjekim. Tifozët kanë qenë me telefon dorë dhe shikonin Oversport të treshin apo dyshin, mos gaboj. Sepse sa rëndësi kishte fitoria e Partizanit, po aq rëndësi kishte edhe hapi falësi kryeqytetasve. Dhe derbi pastaj bëhet edhe më i bukur. Teknologjia këtë të bën, Oversport dhe Tibo Goli këtë të ofrojnë. Të ofrojnë këto kushte kaq të mira që edhe në stadium të shikojnë paralelisht ndeshjen. Patjetër. Edhe unë edhe Gent Muça kemi luajtur me Tiranën. Është skuadër që nuk dorëzohet kurrë. Kushdo që vesh atë bluzë do jap maksimumin. Kushdo që vesh atë bluzë në atë moment është më i miri, pa diskutim. Dhe por në vlerësimin tim, un kurrë nuk kam fol për arbitrat ose kurrë nuk flas për arbitrat, sepse un nuk është që jam specialist për arbitrat. Normalisht po të flasë një arbitër për teknikën, për taktikën, për atë mundem vi keq. Por nga ana tjetër mendoj që lojtarët më të mirë duhet të jenë derbi, sepse është ndeshja më e mirë, më e shikuar, më e bukur. Dhe futbollistët. Po masa arbitrat nuk e kanë ditur se cili lojtar rrezikonte. Po ne pas në Shqipëri gazetat, aty portali i Oversportit gjatë gjithë kohës, unë i kam lexuar sepse madje e kemi parë. Patjetër, nuk them kurse si që u dhan kartonat me shkak ose ishte tendencë kur, nuk e them këtë gjë, por unë dua që të luajnë futbolistët më të mirë, më në formë, pra Hasani është krye goleshkruese i kampionatit. Pse mos jetë derbi, bëhet një ndeshje spektakolare, siç kanë ato Da Silvën edhe Mban, edhe Tirana të kishte Hasanin, edhe të bënte një ndeshje e madhe, e gjitha në sun, pra që edhe futbolli shqiptar të fitojë. Jo vetëm patjetër. Tani kështu është gara, s'kemi ç'bëjmë, ne nuk ndryshojmë asgjë, por personalisht do kisha preferuar që futbollistët më të mirë të ishin pranishëm derbi. Dhe po tregoj edhe një prapaskenë se kur intervistuam Florent Hasanin, duke qenë se ai doli edhe futbollisti më i mirë i muajit prilli vlerësuar nga Oversporti, e pyeta se nëse do të kishte frikë se ndoshta do të merrte ndonjë karton të verë tek Teuta, por ai tha jo, nuk ndodh kjo sepse un jam një lojtar i qetë edhe do vi në ndim skuadrës, janë tre pikët me Teutën të rëndësishme fillimisht, pastaj është derbi, por me sa duket ndodh. Fati keshi Florenti, Cilës, Biraqës dhe lojtarëve të tjerë. Më ka ndodhë edhe mua në finalin e kupës, u dënova një ndeshje për parë të kampionatit, dhe nuk luajta finalit kupës. Keqardhje më të madhe nuk kanë, 2009, që Tirana e humbi kundra Flamurtarit, dhe në ndeshje finale unë nuk isha i pranishëm, sepse unë dënova me një ndeshje në gjysmëfinalen e dytë të kupës, me karton të kuq, dhe automatikisht nuk isha në finale. Mendoj që edhe Florent Hasani do të ka shumë keqardhe, Beraçe ose Hila, pa tjetër. Pra, vlerësimin tim për një futbolist, sidomos derbi, është ngarkesë shumë e madhe nga ana personale, sepse jemi në fund sezonit dhe pa tjetër duan që gjithë futbolistët japin atë kontributin e tyre në sprintin final. Gjithsesi, pavarësisht kësaj, kushdo që do të hyjë në fushë në atë ndeshje, jam e sigurt që do t'jap maksimumin edhe do të kemi spektakël në fushë. Kjo është e padiskutueshme, kjo është. Ndërsa nesër Genti luhet sfida e fundit që mbyll javën e 32-ta biznes superiore, pra sfida mes Laçit dhe Erzenit, kurbina si që vinë nga një formë shumë e mirë, ndërsa Shiakasit me pa tjetër do duhet që të marrin tre pikët. Pa diskutim që po, më e favorizuar e shoh skuadrën laçiane, jo thjesht për shkak të formës, por gjithashtu formën që ka pasur gjatë gjithë kësaj periudhe, pra ka bërë shumë fitore rradhësi, sa që tashmë po blindon dhe po afrohet dhe me vendin e tretë, sepse vendi i katërt është e ka arritur. Sigurisht që skuadra Shijaka se ka ardhur në rënje, këtë ka treguar edhe ndeshjet e fundit, sidomos atë në Partizanin, mungesë të lartë vëmendje në momente decisive,
ku ka pasur mundësi të bënte mirë, ka ndodhur e kundërta, një skuadër që nuk po kalon momente të mira. Nesër do të tentoj sigurisht mos të dali pa pikë në kuan kundër skuadrës Kobinase, për vetë faktin për të qenë mirë psikologjikisht e për të përballuar pjesën e mbetur të sezonit, sepse të gjitha skuadrat po bëjnë sforcë maksimale për të shmangur play-outin. Ndërkohë hedhim pak edhe një sy tabelës së klasifikimit, se si ka ndryshuar ajo pas përfundimit të katër ndeshjeve të para. I kemi thënë që Tirana kryeson tashmë me 2 pikë diferencë nga Partizani, ndiqet nga Ignatia me 49 pikë, Vllaznia në vendin e katërt ka vetëm 43, po ai ka edhe Laçi, por që do të luajë nesër. Teuta në vendin e 6 me 39 pikë, një më pak ka Erzeni që po ashtu ka një ndeshje më pak. Kuksi pozicionohet në vendin e 8 me 37 pikë dhe dy vendet e fundit mbajnë nga Bylisi dhe Kastrioti përkatësisht me 33 dhe 32 pikë. Nëse flisnim Andi që do të ishte gara në zonën e poshtme të tabelës për Europën, sepse Tirana kishte krijuar atë diferencën, tani përsëri rikthehemi nga fillimi dhe nuk ka asgjë të sigurt për asnjë ekip. Nëse dikush thot që ky nuk ishte kampionati më i kampionati surprizave, thënë drejtë nuk do ta besoj, nuk do ta merren konsiderat. Patjetër që ky është një kampionat jashtëzakonshëm, kampionat i gjithë i pabesueshëm nga mënyra se si nisi që nga java e parë, por edhe se si po shkon drejt fundit. Pra një rivalitet jashtëzakonshëm në krye kundrejt dy skuadrave të kryeqytetit, Tiranës dhe Partizanit. Por një luftë shumë e madhe për Kupën e Evropës, me një Ignatia fantastike që na ka dhëruar futboll spektakolar dhe na ka pëlqyer shumë mënyra se si ai luan. Patjetër që edhe skuadra Laçi ka qenë një skuadër që ishte në vendin e fundit të tabelës klasifikimit me trajnerin Malazez Vukičević. Por në këtë periudhë sezoni me Gent me Zanin, por edhe më mbrapa me trajnerin e ri, patjetër që skuadra e Laçit është ngjitur aty ku duhet. Gjithashtu Vllaznia me oscilacionet e shumta që ka pasur, por gjithmonë është aty që tregon thot fjalën e saj. Ndërsa skuadra e tjera, Erzeni, Teuta, Kuksi, Bylis, Kastrioti, kanë prodhuar futbol, kanë fituar në fushat vështira, kujtojmë fitoren e Kastriotit në Shkodër, që nuk e priste asnjëri me golin e Mihanës. Pra është një kampionat i tërë, por në javën e fundit patjetër që ne do të bëjmë një analizë të gjithë kampionatit, një analizë me detaje, gjerësi, thellësi dhe ngjatësi. Patjetër që siç bëjmë çdo ditë në Tivoli. Patjetër, po mbasi mbyllim ato folderet e Ledio Pamës. Prisë si kemi mbyllur akoma Andi, flasim pak dy fjalë për ndeshjet që na presin në Kupën e Shqipërisë në mesjavë. Genti gjithçka e hapur në sfidën mes Vllaznisë dhe Ignatias. Nga ana tjetër duket sikur Tirana është me një këmbë në finale pas rezultatit parë 3-0, por Dursakët e tha dhe sot Martini nuk dorëzojnë deri në fund dhe nuk e shohin as pak si çudi këtë përmbysje. Po sigurisht i fokusi kryesor. Duke parë pastaj bazohemi edhe te ndeshja sot. Pa diskutim që po, sigurisht i fokusi kryesor do vijë tek Ignatia me skuadrën e Vllaznisë, sepse për shkak të rezultatit të parë, pra 1-1, sigurisht që atje do luhet për gjithçka. Skuadra e Vllaznisë vjen ndoshta në një moment jo të mirë, por skuadra rrogozhinase ka treguar tashmë jo thjesht përmirësim të rezultateve të saj dhe të pozicionit që ka, por gjithashtu ka filluar të tregojë edhe pjekuri, ndoshta më shumë se pjesë e skuadrave të tjera të cilat kanë vite që militojnë në kategorinë superiore, dhe sigurisht do të mundohet të shpërdorë këtë moment të mirë dhe të arrijë një finale historike, që ndoshta do të ishte e para për këtë skuadër dhe ndoshta duke siguruar automatikisht edhe pjesëmarrjen në Europë. Sigurisht nga krau tjetër skuadra e Vllaznisë pra Shkodrane do bëjnë të pamundurat për të shpërtuar sezonin e tyre, duke mbajtur gjallë shpresat për të marrë një trofe këtë vit dhe mbi të gjitha për të siguruar pjesëmarrjen në Europë dhe gjithashtu duke deri farmend duke siguruar edhe të ardhurat financiare që do të bënin të nisi një hap të mirë, po themi, për fazën e ardhshme. Tani Andi e përmendi pak më herët që të gjithë tifozët me Over Sporting kanë mundësi që në kohë reale të ndjekin shumë ndeshje dhe të gjithë mund të abonohen në oversport.tv dhe ne paralelisht me ndeshjet e kampionatit shqiptar pam edhe Serin A, ku Interi mposhti Romën, mori një 3 pikë shumë të artë, ndërkohë që pak më vonë Andi sigurisht do të flasim edhe për finalen e Kupës së Mbretit, por ndalemi çik tek Zikaltrit. Fitoi Milani me Lacion, edhe Interi po ashtu bëri detyrën, le ta themi kështu. Dy skuadra e Milanos fituan kundrejt dy skuadrave të Romës. Patjetër janë të dyja, unë e thash edhe në fillim, ka një psikologji të jashtëzakonshme, thjesht në gjysmëfinalen e Ligës Kampioneve, mbas pothuajse një dekade Interi dhe Milani më shumë synojnë finalen e Stambollit,
pa tjetër me merit të dyja skuadrat, kushdo që të shkoj si Milani dhe Interi, e meritojnë plotësisht, duke parë shkëputjen e frikshme që bëri Napoli dhe vrau se Rinan një farë mënyre, një metaforë që më bëbëj, dhe mendoj që skuadrat e tjera po tentojnë që të bëjnë mirë në Kupat e Evropës, sepse çdo skuadër ka objektivat e saj në fillim të sezonit dhe pa tjetër donë që t'i arrijë ato. Por duke parë që fitoria e Interit sot kundër Romës është një hap shumë serioz dhe shumë i mirë për të kapur vendin e 4 dhe vitin e ardhshëm të jetë përsëri në Kupat e Evropës, por si Interi dhe Milani edhe nëse ngelin jashtë katërshes, duhet fitojnë Champions League-ën dhe vitin tjetër ta nisin sërish dhe të kemi 5 skuadra në Champions League nga Serie A që do të ishte diçka madhështore. Siç e bëri Liverpooli kur kishte ngelur jashtë katërshes në Premier League, fitoi Champions League-ën dhe mori një bilet për në Ligën e Kampionëve. Dhe tani është momenti që të flasim për futboll spanjoll, do të luhet pak më vonë Copa del Rey, Kupa e Mbretit mes Realit të Madridit dhe Osasunës, ndërkohë që shohim pak edhe pamjet live që na vijnë nga koncerti përballë kësaj finaleje të madhe. Një organizim fantastik, sigurisht mendohet në detaj që shkon për shtatë një takimi. Ka ishtë të bukur, që i që shiojnë pak dhe ne këtë në studio, gjitha atmosferë. Será por mi tatuaje. Fantastike nga grupi Ozuna, Andi, në këto momente, e ndërko flasim pak për ndeshjen, Andi. Në Spanjë Rali... kemi mirë të Ozuna, e kemi të qurë në futbol, jam e kënu. E ndërko nga ala tjetër, Rali Madridit ka shansin që kampionatin sigurisht nuk arriti do që ta fiton të këtë sezon, por të pak të nuk do të humbas kupën e mbretit, është në garë gjithashtu edhe për Champions League. Nuk e dim të pak të sepse ka dhe i ndeshje, pa tjetër që Rali është ekspert, por do të presim edhe 90 ose 120 minuta ose edhe penaltit, që të shikojmë do të dalim me trofe nga ky sezon apo jo. Por unë jam i bindur që Carlo Ancelotti, trajneri i Realit Madridit, por dhe futbollistët e saj me shumë eksperiencë në Kupat e Evropës do tentojnë të fitojnë Ligën e Kampionëve, Champions League-ën, sepse janë skuadra më e titulluar dhe më eksperte e kësaj kompeticioni madhështor, më i madhi në glob është Liga e Kampionëve. Pa tjetër që Reali e synon duke parë që është një skuadër me investim të jashtëzakonshëm edhe me një buxhet pa parë, kështu që do ta tentoj që ta fitoj. Nëse bazohemi ke buxhetin e sheikëve ka Manchester City, pa tjetër, por unë si një simpatizant i Realit Madridit, kohën e Zidane, Roberto Carlos, David Beckham, pa tjetër që midis City dhe Realit zgjidhet dhe Realin, por jam i bindur që del City në finale me Interin dhe fiton Interin. Në atë kohë kemi pas përplasje ke Tirana, se ti ke qenë me Realin, unë me Zofin kam qenë me Barcelona. Dhe më thet që... Në atë kohë komendon dhe një në derbin e... Në derbin, më falni, ka luajtur Inter Barcelona, në mos gabojm, kemi parë një ndeshje me, po tashi po tregojm histori nga e kaluar. Dhe me kujtime të shkëlqyer. Me kujtime dhe me nostalgjinë e gatmuçës që tifozligu ishte jashtëzakonshëm edhe tek skuadra e Tiranës për Inter Barcelona në kohë dhe Interi kaloi me Mourinho në 2010. Të ndalemi pak tek sfida, Andi, luan vendi i tretë, nëse i marrim kështu tabelën e klasifikimit për ecurinë e tyre në kampionatin spanjoll me vendin e 10. Pra le të themi një skuadër e lehtë në letër do e konsideronim kështu duke parë statistikat për Realin e Madridit, por në një finale
asgjë nuk i dihet edhe ose Osasuna do tregoj forcën e saj. Kur shikojmë që është Real Madridi në finale, pa diskutim që çdo ekip që do ishte aty, pa diskutim që do ishte sfidanti dhe kryesori do ishte Real Madridi, pra kampioni, pavarësisht se ka fituar apo jo vitin e kaluar, kur është Real Madridi në fushën e lojës, ndryshon çdo gjë. Skuadrat të cilat shfaqen domethënë me ekipet e tjera kur përballen me Realin zvoglohen shumë, pra hynë në ujë, kjo për shkak të personalitetit që ka kjo skuadrë dhe kur të merë për para, por, nuk ka rëndësi se është një Modrić 37 vjeç aty. Kemi vërshësi të bëjmë analizë teknike, përderisa nuk e ndjekim kampionatin spanjol, se nuk e kap tek Oversporti dhe shikojmë vetëm kupën. Vetëm kupën. Bazohen në kupën. Edhe Champions League, edhe në Champions League. Zakonisht skuadrat në kupë përdorin skuadrën e dytë dhe ne bazohemi dhe flasim për formacionet e dytë. Jam i sigurt që Ancelotti kupën këtë sezon e ka marrë shumë seriozisht. Asnjë nga skuadrat nuk e kanë anashkaluar, këtë objektiv të tyre. Po pa diskutim që ose trofeu është trofe, në fund të ditës bëhen ato llogarit kush ka trofe, sepse kemi edhe një rivalitet në distancë. Në mos gabuam skuadra e Barcelonës mund ta ketë fituar më tepër kupën e mbretit dhe sigurisht në atë llogaritë e përgjithshme janë shumë pak diferencë me njëri tjetrin për sa i përket trofeve të përgjithshme, kështu që pa diskutim që është një prestiq edhe që duke qenë se kampionati nuk është më i arritshëm për këtë skuadër, sigurisht që Kupa e Mbretit është në finale, ka bërë gjithë të rrugtim dhe pa dyshim që do të kurorëzohet me kampion. Një përballje shumë e bukur, pa dyshim që do të startoj në orën 22. Ndiqem edhe një herë një promo që i përket kësaj finale dhe rikthehemi. Ishte vërtet dhe muzika Andi Rëngjetëse, tamam për një finale të tillë. Muzika ishte rëngjetëse gjatë këtij periudhe se po jepte spoti në Ledio Pano dhe Bled Shkëmbi. Ledio na shkonte nga palestra, ishte po bonte palestër dhe na ndiqte një dorë telefon, një dorë shtangën. Ndërsa Bled Shkëmbi nga eftaja e tij, nga grilli që ka aty, domethënë ishte duke pjekur. Dhe ne që rrim studio dhe punojmë. Ja, dhe ne do ta mbyllim Andin, por nuk mund të lëm pa përmendur edhe sfidën e fundit të Serie A, sfida mes Cremonezes dhe Spezias, luhet minuta e 20 në këto momente kur rezultati është 0-0, pra është kjo ndeshje që do mbyllë edhe javën e Serie A. Kështu që mos harroni ndiqni edhe Spezia Cremoneze, por padyshim që e gjithë vëmendja është nga Kupa e Mbretit, mos harroni Real Osasuna e cila fillon në orën 22:00. Për ta mbyllur, kush do të jetë protagonist sot? Benzema. Benzema, e dija këtë përgjigje, Andi për ty. Për mua e para përpara se të mbyllim emisionin, se kam frikë se nuk mjaft fjalën, patjetër që ne, domethënë, po hym avash-avash në librin Guinness. Për sa i përket normalisht Superliga është me morare zgjatura, patjetër edhe ne jemi në shërbim të kampionatit. Dhe mendoj që mbylla folderin e Superligës, po mbyll dhe folderin e kampionatit spanjoll mbasi mbylla dhe Serie A. Po tani çfarë do hafësh? Jo, do filloj. Do na lësh stikim në Shqipëri. Si gjithmonë Lidio Panon, shembulli precedenti që na ka lënë këtu me stretching që ai bën mbas emisioneve, do shtrihem këtu në çmendo dhe do të bëjmë stretch. Nisni, nisni me punën. Faleminderit Andi Lila, faleminderit Gentian Muça. Mos harroni, klikoni gjithmonë në news.oversport.tv për të parë aty lajmet më të fundit nga vendi dhe nga bota në kohë reale, pra keni lajmet më interesante ekskluzive aty pa harruar rrjetet sociale oversport.tv në Instagram, në Facebook, në TikTok dhe në kanalin ton të YouTube-it ku do gjeni në kohë reale intervista shumë interesante apo golat e kampionatit shqiptar. Mund të keni mundësi që edhe pas Tibo golit të ndiqni përmbledhjen e golave pra të katër ndeshjeve të javës së 32 të Biznet Superiores. Unë ju falenderoj shumë që na ndoqët. Do të shihemi bashkë në mesjavë për të folur për Kupën e Shqipërisë. Deri atëherë, kalofshi bukur.